Zgjo deri në 5 minuta, ndërsa diskutimi i deputetit zgjo deri në 3 minuta. Deputetet e paraqitur për diskutim duhet të deklarohen se në çfarë cilësie kërkojnë fjalën. Bekim Haxhiu. Për korreksim as i reagut, se ta shodhe kjo gara grupe parlamentari, i pash 5 emra kënsht, shumica kënë për të kësë për ata të anecita. Po, po djetë ashtë, më ka dojtë si në grupi maj malë. Qëtarë, nërruar kabinet qëvetarë, të nërruar kolegë dhe bëtetë, të nërruar qëtarë të Republikës Kosovës, jemi dëshmitarës edhe këto ditë media, vendore dhe ndërkomtare për një skandalit cili ka plasur edhe në Evropë, në veçantin në shtetin e Belgjikës, për meshi cili është trektuar në Republikën e Kosovës, si pas dhënave të shtetit të Belgjikës, afër 200.000 kg mesh janë eksportuar, trektuar në Republikën e Kosovës, mesh i vjetër 12 vjetë, për s'ka fillim e kërtua të falendur. Për herë të parë, ka hasur në këtë mal të skaduar, të prishur, dhe në prej ato kanë filluar hetimet pastaj edhe në shtetin e Belgjikës për këtë mesh të skaduar. Kjo është një problem vërtet shumë serios edhe shqetësus, sepse kur Kosova ka nënshkrua mëson, obligimet dhe detyrimet janë të dyanshme, jo vetëm të Republikës Kosovës, ndaj partnerve ndërkombëtar, por edhe të atyre në raport me Kosovën, në veçanti ato që kemi ndëgjuar në media është shumë shqetësuese. Unë falenderoj qeverinë e Kosovës që ka shfaqur një transparencë këtë rast dhe ka bërë të ditur që nga viti 2016 nuk ka pasur një tregtim tillë me këtë kompani e cila ka tregtuar në Republikën e Kosovës, por është më rëndësi shumë të bënd të ditur atë publike se sa ka hyrë mali tillë nga kjo kompani Veviba para vitit 2016. Pra, dogonat e Kosovës e kanë për obligim që të bëjmë publike dhe transparente, sepse një sasi për 200.000 kg është të paktën 1.200.000 racione ushqimore dhe kjo paraqet një rrezikim të shëndetit në mos. Po e përtencoj këtë si problematik për arsyse është mëse e nevojshme që të ndërhyet edhe në përmjësimin e legislacionit e në veçantit kodit penal, sepse duke e shprehur mirënjohjen time për ministrin e drejtësisë i cili ka filluar reformat në këtë sektor, duhet të tërcoj vetëm një fakt shumë të rëndësishëm. Tregtimi, falsifikimi dhe keqpërdorimi apo tregtimi i paligjshëm i produkteve ushqimore dhe i produkteve farmaceutike dhe bornave, sipas kodit penal të Kosovës, është i dënueshëm deri në 3 vite. Ndërsa falsifikimi i bornave gjithashtu është i dënueshëm deri në 2 vite, ndërsa falsifikimi i paras është i dënueshëm 10 vite. Ne me kodin penal më shumë rëndësi kemi kushtuar falsifikimit paras, sësa falsifikimit të ushqimit edhe falsifikimit. Përënderit, Lumir Abdigjiku në emën grupit parlamentare ka fjallin, bët gati Arbrije Nagapsi në emën grupit parlamentar pashtë. Falënderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, tashmë që nga dita pore kësaj qeverie është bërë praktik e zakonshme shpërndarja paras publike pa ndonjë kriter, pa ndonjë analizë, pa ndonjë vlerësim arsyetimi kryesisht tekeve dhe trastit. Dhe gjithçka kishte nisur me procesin e shpënësimit në hade kur pronat e shpënësuara ishin paguar shumë fish më lartë se sa vlerësimi fillestar real. Kështë e vazhduar me faljën e 58 milion eurove prodhuzve të ujit, ani pse një falje tilë kërkën të aprovim parlamentar. Kështë e vazhduar edhe me dhënjën e 208.000 eurove për rasin e Kumanovës, e në fund vetë kështë e kulmuar me rritjen rekord të gabinetit qeveritar dhe më pas me dyfishimin e pagave për ta. Një praktik e tilë fatkesish ka vazhduar edhe këtë vetë. Qindra mija euro, miliona euro jepen në vazhdimësi krejtësish në formë arbitrare. Herë për rrymën e sërve në veri, e herë për ceremoni përkujtuse. Në mbledhin e fundit të qeverisë, kryeministri Kosovës kishte kërkuar ndarjen e plot 950.000 eurove.
për shënimin e 550 vjetorit të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Fillimisht një shumë gati 1 milion shë e kërkuar për shënim të një përvjetorit gjysmë milenial. Në kohë kur spitalet e Kosovës janë ende pa barë na pa penjë, është ajashta çdo konsiderate për gjendin e rënd ekonomike në vend. Por mbi gjitha një kërkes e til, shpërfaqe dhe gjendin alarmante të rezervës së shtetit. Demokratike të shpenzimit të paras publike, për vendimet e aty për atyshme, për mungesën e kriterëve dhe mbi gjitha për vendimet e padrejta. Jemi të shqetësuar me paralajmërimet e Ministrit të Financave se vetëm në 2 muaj kohë është shtyrë rezerva e së vjetme. Rrjedhimisht, në javën që vjen, të dy komisionet të udhëhequra nga LDK, ai për buxhet dhe ai për mbikëqyrjen e financave publike, kanë ftuar në raportim Ministrin e Financave për shqetësuar shpenzimet në fjalë. Zonja dhe zotrinë të nderuar deputet, çështja e transparencës së paras publike është etike për ndërtimin e një shoqërie demokratike dhe drejtë. Dhe në këtë drejtim, LDK ka përcjell me shumë vëmendje raportimet dhe letrat e avokatit të mirënjohur britanik Jeffrey Nice, drejtuar qeverisë së Republikës së Kosovës. Këto raportime marrin veçanërisht peshë kur në njërën nga seancat e fundit kryeministri i Kosovës ka deklaruar publikisht se pagesa paras në të zezë është krejtësisht e zakonshme. Për LDK-n pagesat e tilla janë gjithçka vetëm të zakonshme. Në këto raportimet të fundit është bërë qartë se prezidenca e Kosovës ka angazhuar në aktivitete lobuse me çmime jashtëzakonisht astronomike, figura të ndryshme botërore, produkte të cilave nuk janë funksionalizuar asnjëherë, siç ishin e dëvuar fillimisht. Në këto angazhime ka ndodhur edhe parregullsi që kërkojnë vëmendjen tonë urgjentisht. Nga raportimet e lartë përmendura, në mënyrë të drejtpërdrejtë deklarohet se një pjesë e lobimit për Kosovën ka marrë karakter individual. Pra është transformuar. Pra aparat në fjallë janë përdorër jo për të përmirësuar imazhin e Kosovës, po për të përmirësuar imazhin e politikanëve tanë në Hallë. Pjesë e këti raportime është dhe kompenzimi i biografisë fiksionale të blerët porositur të prezidentit Kosovës, autorët e së cilës janë kompenzuar, po e citoj avokatin britanik në mënyrë të tërthort. Fillimisht edhe kë konsideron se institucionet shtetërore të Kosovës mund dhe duhet të ndajnë buxhet për të dokumentuar viktimat, dhunët e dëmet e luftës në Kosovë. Por Kosova duhet të ndajë asnjëherë buxhet për të porositur e ilustruar interpretime të historive personale, gjithsesi false, të politikanëve të Kosovës, siç është rasti me presidentin ton. Këtë brend Kosova nuk e ka as mund ta ketë. Dhe të këtë gjithashtu beson në bazë raportimeve të dhëna se shumë amaramendse, milionshe, vazhdojnë t'jepën gjithandej edhe sot për të përdorë më pas njëjtat për qëllime ekskluzivisht individuale. Thënë këtë, LDK paralajmëron sot në këtë seancë se do të kërkoj formimin e komisionit hetimor parlamentar për të vënë dritë mbi gjitha raportimet e dhëna deri më tani, mbi gjitha aparatet e shpenzuara, kontraktuara deri më tash për çështjet të lobimit. Nga sot ne do të nisim mbledhjen e nënshkrimeve për këtë komision hetimor dhe këto ftojmë secilin nga ju të mbështesë këtë nismë tonën. LDK do të kërkoj zbardhjen e secilit cent, të secilës kontratë, të secilit angazhim të devijuar që mund të kenë ndodhur deri më tani për çështjet e lobimit. Keqpërdorimet e tilla, jo vetëm që paraqesin shkelje të rënda kushtetuese, por ato përmbajnë edhe akte penale në vete dhe të njëjta do trajtohen në këtë dritë. Ju faleminderit. Arbrije nga galci në vend në grupit parlamentar Levizja Vetëvendosje, bëhet gati Teuta Haxhiu. Faleminderit, të nderuar qytetar, kolegë deputet, ashtu si kur sejnë në njëri, një numëri madh i mësimdhënësve në të gjitha institucionet edukativo-arsimore janë përgjegjur kërkesës apo ftesës sindikatës për grevë. Kërkesat e mësimdhënësve kanë bënë kryesisht me ligjin për statusin e punëtorëve të arsimit shqip të viteve të 90-ta. Greva filloi me paralajmërim, me humbje të orës mësimore për një ditë, për të vijuar ditën e dytë me 2 orë mësimore dhe me datën 12 mars me një grevë një ditore. Dhe për të paralajmëruar se nëse nuk përmbushen kërkesat e tyre, me datën 13 prill mësimdhënësit në të gjitha shkollat do të hyjnë në një grevë me afat të pacaktuar.
Si pas të dënave të moshtit, në Republikën e Kosovës janë rreth 400.000 nxënës në arsimin para universitar, dhe nëse i logarisim orët të humbra, pra kemi parasysh një ditë, një orë, dy orë dhe pastaj mesatarisht 5 orë në ditë, janë më shumë se 3 milion orë të humbra për 10 mijëra nxënës në shkollat e Republikës së Kosovës. Shtuar këtu edhe humbje në ligjëratave në universitete për studentët. Nëse kësaj ashtojmë faktin se për pak kohë nxënësit e klasëve të fundit të niveleve të shkollimit para universitar do t'ju nënshtrohen provimeve kombëtare të arritshmërisë dhe maturës shtetërore, atëherë s'ka asnjë dyshim për dëmtimin që po bëhet nxënësve tanë pikërisht nga ata që kanë obligim të kujdesen e të punojnë për ta. Kjo grev do të mund të parandalohej nëse qeveria do të vinte në rend të ditës ligjin për mësimdhënësit e viteve të 90-ta dhe të jepte dritën e gjelbër që ta sillte në këtë kuvend dhe të na jepte mundësinë që ta votonim. Por ky ligj, nisma për cilën është marrë që në prillin e vitit 2013, pas mbledhjes së 12.000 nënshkrimeve të punësuarve në arsim, ligj për cilin u dhan premtime në përkraje që nga viti 2013, ende ka mbetur në sirtaret e qeverisë. Pra, për shkak të papërgjegjësisë totale të qeveritarëve tanë, të cilët premtojnë dhe nënshkruajnë marrëveshje në fushata zgjedhore dhe nuk marrin asnjë obligim në kohë të qeverisjes, pasojat po i bartin nxënësit dhe të rinë tanë. Pra, ju po privani fëmijët dhe të rinë tanë nga një drejt elementare, nga drejta për arsim e garantuar edhe me kushtetut, pikërisht për shkak të neglizhencës dhe papërgjegjësisë. Duhet përmendur këtu edhe mos respektimin e kontratës kolektive e nënshkruar në prill të vitit të kaluar, e kjo mos respektim është po ashtu i papranueshëm për mësimdhënësit. Duhet sjell në vëmendje po ashtu edhe faktin që të gjithë mësimdhënësit që po i adresojnë kërkesat e tyre në gjykatë po i fitojnë ato, por vetëm se po maltretohen mësimdhënësit e pensionuar dhe po rëndohet buxheti i shtetit sepse komunat obligohen të paguajnë edhe shpenzimet procedurale dhe taksa të tjera. Ka edhe një varg rast e shtira nga ana qeverisë, po detyrojmë mësimdhënësit të mirën me këto çështje teknike e monetare, duke pa mundësuar kështu fokusimin dhe përkushtimin e tyre të plot në punë dhe mësimdhënje. Të drejta që po kërkojnë sindikatat, nuk po arrin të jenë në raport edhe me përgjegjësitë e tyre. Në këtë situatë, askush s'po mirret me cilësinë e mësimdhënjes së mësimdhënjes, me monitorimin e punës së mësimdhënësve dhe zyrtarëve të tjerë arsimor. E pasojat e betejes në mes të kërkesës së drejtë mësimdhënësve dhe premtimeve të pambajtura të qeverisë, po i bartin nxënësit dhe të gjithë ne, sepse nuk mund të presim as për së afërmi rezultate më të mira me këtë mendësi dhe mënyrë të qeverisjes. Tashmë, rezerva e shtetit ka shkuar drejt fundit që në 2 muajt e parë të kësaj qeverisje. Kemi parë se është kërkuar nga kryeministri vlera për 1 milion euro për pagesën e rrymës së shpenzuar nga serbët e Veriut. Është kërkuar falje milionshe e borxheve, janë kërkuar miliona euro për ceremonie e festa, por nuk po shohim veprime për rregullimin e statusit ligjor të punëtorëve të viteve të 90-ta, të mësimdhënësve që me sakrificën e tyre të lartë mbajtën gjallë arsimin shqip të Kosovës dhe nuk ka buxhet të planifikuar për ngritjen e rezultateve mësimore. Qeveria e Kosovës duhet sa më parë të merë masat e nevojshme për të përmbushur obligimin e tyre ndaj mësimdhënësve. E të njëjtën kohë vëmendja dhe energjia mësimdhënësve, zbashkut, e Ministrisë Arsimit, qeverisë dhe gjithë neve duhet të orientohet drejt përmirësimit të cilësisë, mbështetjes së mësimdhënësve dhe mbikëqyrjes së punës së tyre, instrumenteve dhe mekanizmave për përmirësimin e kësaj gjendje të rëndë në sistemin e arsimit në vend. Ju faleminderit. Teuta Agjiu ka fjalën, bëhet gati Frashë Krasniqi. Në emër grupit parlamentar. Faleminderit, i nderuar kryetari i kuvendit, nderuar kolegë deputet, nderuar kabinet qeveritar. Asnjëherë nuk është tepër të flitet për temat edhe prej grupeve të ndryshme parlamentare. Në emër të grupit parlamentar i kam dy tema. Tema e parë është pikërisht ligji i viteve 90-ta, kërkesa e vazhdueshme e punëtorëve të arsimit dhe mbi të gjitha ditët e fundit dhe grevat e organizuara, qoftë një orë, qoftë dy orë apo një ditë, dhe paralajmërimet për grevat e tjera nuk janë në interes as të punëtorëve të arsimit, nuk janë në interes as të prindërve e aq më pak të nxënësve. Por ne duhet t'i lëjmë
punëtorët e arsimit jashtë politikës. Ajo që ka ndodhë për vitet e tëra, qysh në 2011, kur për herë të parë unë nënshkrua kontrata në mes të Ministrit e Arsimit dhe kryetarit aktualisht që është prap i zbashkut e Zotit Jashari, pra me 22 mars dë vitit 2011, kontratën kolektive për arsimin para universitar. Tani vendimet dhe rekomandimet që kanë dalë në kuvend në vitin 2013, ishin edhe rekomandimet të Komisionit për Arsim, por njëkësisht edhe një debat parlamentar që u organizua në kuvend dhe dolin rekomandimet që Qeveria Republikës Kosovës e u të hequr në atë kohë nga Zoti Mustafa, edhe pse u nënshkrua në vazhdimësi kontrata të ndryshme dhe po nënshkruhen, fatkesisht nuk u bë asgjë. Rekomandimi i kuvendit është që brenda afatit për i 3 muajve qeveria do duhet të asilte këtë ligjë në mandatin e kaluar. Ju them të drejten, personalisht e kam ngrit këtë qështje mos ta me 10 herë, por asë njëherë nuk është mjaftë. Prandaj e lusë qeverinë e Republikës Kosovës që t'i jep fund në nënshkrimeve të kontratave, sa për televizion, sa për media, për të qelë ligjin e punëtorëve të viteve të 90-ta në kuvend, dhe t'i jepin fund kësaj qështje dhe asnjëherë punëtorët e arsimit mos të miren me problemet e tila për t'i lënë në zënës në shpis, sepse mbi gjitha një arsim i shëndosh është edhe një shoqëri e shëndosh. Dhe problemi tjetër ose tema tjetër cilën dua ta ngri sot është problemi i furnizimit me energji elektrike. Qeveria Republikës Kosovës si asnjëherë më parë u mor që nga fillimi me problemin e energjisë elektrike, por problem kryesor mbetet rrjeti shumë i dobët elektrik i shpërndarjes dhe çdo herë shohim në webfaqen e KEDS-it pra njoftime të ndryshme, të përditshme që do të ketë ndërprerje të rrymës në këto fshatra, në këto komuna dhe gjetiu. Pëndalim në veçanti në komunën e Gjakovës, pikrisht në fshatrat e Rejkës e Keqe, me saksisht në fshatin Dobrosh dhe në lagjen e Kalavajt, kur shumë familje që nga pas lufta kanë probleme, s'ka ishmërisht, për ju thamë, probleme të nivelit që ata detyrohen pra gjdo dit edhe për ujtë pijes, pra të shkojnë me kilometra largë për shkak të problemeve të energjisë elektrike. Pra, gjitha janë varet edhe ujë pije, sepse ujë në pije se kemi nga bunarët dhe normal e kemi me energji elektrike. Dhe tani, ky sistem dhe shtyllat gjithandej të rëzuara mbesin me mujtë të tërë dhe asë njëherë nuk meren me këtë problem. Pra, ky rjet i shpërndarjes dhe rjeti shumë i dobët ndër vite të tëra po është problem, edhe sot po mbetet problem, pra ndaj fakturat e rrymës kërkohet që të paguhen në afat e kohores në të kondër të në do të shkyqen qytetarët. Andaj, me këtë problem, lusë që mos kemi problemet e tila në këto vite dhe në këtë kohë, ku ne presim që të ecim për para me zhvillim ekonomik, derisa e kemi nevojat ma elementare pra të furnizimit me rrymë energjitike për e sektorin avisris, e lema për sektoret tjerë ose të ndërmarjeve. Pra ndaj edhe njëherë, të dy tema nuk janë që janë largë njëra tjetërës, për në ratë të parë edhe njëherë, ftoj qeverinë e Republikës Kosovës që t'je fund në nshkrimit të kontratave mediatikisht sa për thënë, dhe ju lusë ju si grupe parlamentare që t'alojmë vërtet arsimin jashtë politikës, mos të bojmë politikë, sepse deri sot të gjitha subjektet politike vërtet ndërhynë dhe bojmë politikë me sektorin arsimit. Faleminderit. Për Asher Krasniqi, deklarot a flet në mend grupit, Milajm Zeka mbët gati. Në mend grupit parlamentar. Unë sot prap dola me përfundu një fjalë që nuk mu leju e që është përkeqardhje që deputet e LDK-s po bojnë shaka për këtë punë, se njëta kam ju ndodhë dhe juve shumë shpejt, kur nuk i konvenon kryetarit kuvendit. Ska problem, nuk ka problem për mu. Problemin këtë vend është që në raport me rastin tonë është që tashë 2 vjetë jemi duke u akuzu për një rast për terrorizëm, në të cilin nuk ka pas asni provë dhe asni dëshmi që do të vërteton të pafajsin tonë,
ndërkohë që është abuzu dhe është folë për neve prej kësaj foltore, prej deputetve disatë PDK-s dhe disatë LDK-s, duke na akuzu për terrorizëm dhe asnjëherë nuk ju është ndërprej fjala prej kryetarit kuvendit. Dhe për mu logjika është e thjeshtë në raport me këtë rast. Kur gjykatat nuk vendosnin për rastin tonë, deputetet e PDK-s duke përfshi edhe krye parlamentarin Kadri Veseli dhe disa deputet të LDK-s na akuzonin që ju jeni terrorist dhe e bënin këtë punë me zëll të madhë këtu dhe nuk e merrni në konsiderat fare se qëfar pasoja mund ketë kjo qofte familje tona, qofte njerëzit tjerë. Kur gjykatat vendosën na dënojnë e mënyrë pa drejt, pa asni fakt, pa asni argument, atëherë deputetet nuk folën ma. As Kadri Veseli, as deputetet e PDK-s, as LDK-s. Sepse për këta, sidomos për Kadri Veselin dhe deputetet e PDK-s, gjykatat ja u këshin kry punën tashmë dhe se nini nevojën me folë. Por në momentin që gjykata tjetër e apelit vendosi më naliru neve dhe e kthej rastin në pikën 0 pikërisht për shkak të parregullësive, atëherë Kadri Veseli e niti nevojën më na e nalë tash fjallën. Sepse tashmë gjykatat nuk ja kryetën punën qysh deshten. Dhe është e papranueshme që sot kryetari kuvendit sillet si shef në kuvend. Si me pas kuvendin pronë të vetën. Kështu ka mujtë mu sillë sa ka qenë shik, po sot është kryetari kuvendit. Nuk mundet sot me marrë vendime me ndërprej fjallën një deputetit pa e dit asë shka dhe të thët ai deputet. Pa e bo asë një shkelje të regulorës. Shikoni që a keni bo me rastin tonë. Për 2 vjetë rrenë na i keni torturu familje duke na thonë terrorista. Qa dhe të thëni sët? Për 2 vjetë rrenë na keni torturu herë në arrest shtëpijak, herë të na majtë në përburgje, në një proces të montum politik. E sot tash keshni dhe bëni hajgare, po, pikrisht, keshni e bëni hajgare, sot ju dhe me vërteta faktikisht, sepse busqeshja dhe këto përkeshjet e juja vim prej faktit që ju dhe me vërteta, njësoj si kur krye parlamentarit që i dhim të e vërteta dhe u detyru me ndalu fjallën herën e kalume, ju dhe me vërteta për shkak se e keni pa dhe ju, qëfar rasti i montum ka qenë ky, cilin ju e keni shfrydzu për arsye politike prej kësaj foltore pa ju pengu kush. Qka dëni me thonë ju sëtë? Qka dëni me thonë familjes të Astrid Dëharit sëtë? Pse ja keni majtë djallin në burg? Pa asni probë, pa asni fakt, pa asni dëshmi. Sëtë që ajtë të ishte në mesin tonë pikrisht për shkak se po vërtetohet pa fajsia. Normal që s'kini që a mi thonë, normal që kjo ju pengën. Normal që sot përpiqeni me ndalu fjallën për këtë temë. Dhe normal që kjo kam ju pengu, besoj unë, të njëtën, për shkak se është rasti mas skandalës i montimit politik një procesi gjyqësor. Kështë kërku, ndëruar kolegë deputet, në qëse këshëm ba posho reagime, qëse ka mundësi këshëm shku qështet e gjyqësis më në këtë kuvend, mos mi trajtu, në kryetar, onë nuk po dëshëroj me hapë, se pas taj po hapët debat, thjesht, po këtë që përdorët kjo foltore shpesh herë, ju ka ndalë fjala për shkak shprehjes ftyrat. Tjetër ku një thot ato, edhe s'këm desh me leju. Kështë do ditë mundet me fy Kadri Veselin si kryetarë, unë e lejoj, po deputet se lejoj me fy. Kjo është aje që ka këmë bë, prape bëj. Qështet juridike, ilana jashtë salës, mënyrën mos të i keqë përdorimi, për arsye se ka fakte, kjo punë mas fakte i neve në atakon. Ne bajmë interpretime, cilat jenë politike. Po ta mbajmë, kështë a kërgu në kryetarë, e kështë më bashdu në bazë dhe rjedhës. Mos të kemë reagime se pas taj po hapet. O, kështë a kërgu mirë kuptim, mas shumë të ju përmena unë e 10 herë, Milajim, a qëndronë atë e atër në kryetari kuvendit
kujtim shale e ka, si pojmë reagimi. Jo, nuk i të rejtë e minit, ki dhe shirë, pos jo, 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 ma, ma të grymë, ma, mi lejmë. Mi lejmë, të lutëm se s'ka kuptim, se pas taj kesh kuptot, mi lejmë. Mi lejmë. Bashdo, në kryetan, ndërko mi lejimin, i kërkojmë të ketë respekt për... Në kryetar, fjallam... Zoti kryetar, ndëruar kolegun, do të përpiqem të jem specifik dhe do të referohem fjales kolegut Krasniqi. Unë mendoj që është të ndishme dhe problematike që për çështjet të asaj natyre ne të bisedojmë këtu. E dyta bëhet shumë më e ndishme kur ne flasim për biografi tona, që do të thotë për autobiografit dhe jo pat një qëndrim tonin për çështjet e kësaj natyre. Ajo na vë besojnë pozitë të vështirë, sepse pastaj duhet të kthehemi të flasim për personat dhe ne nuk jemi këtu që të flasim për atë punë. Por unë prapë se prapë ju do t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë, po së pari edhe një sqarim. Me sa di unë, rasti juaj është kthyer në Rigjikim. Kjo i bie, ashtë edhe një argument ma shumë që ne s'duhet debatojnë fare. Nëse ju kërkoni që të mos ndërhyhet, duhet s'pari që ju të mos ndërhyni dhe të mos hapni debat. Kjo është logjika e kësaj, dhe këtë duhet jetë raporti kushtetusi një deputeti me çështjet e drejtësisë. Kështu e mendoj unë. Tani, me që thatë ju që ka dhe deputet, kolegë të mi, grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që ju ose këdo në atë proces e ka quajtur terrorist, a mund të më thoni si quhet ai ose ata deputet? Si e ka emrin? Me emër dhe mbi emër. Milajm Zeka, Dardan, nuk i drejtër e... Ata përmen emrin? Sta ka përmen, e ke përmen kujtëm emrin, jo. Mos të e kryojmë, unë ju thashtë edhe njerë, mos të akisë përdojmë këtë folëtore, shkojmë bazë e rilës. Milajm Zeka? Milajm Zeka, e kësha lutë, mos të akisë përdojmë këtë pjesë, po mundohemi të ambajmë një seancë normale, edhe shkojmë e rilë. Milajm Vazhdo, ajde të ardanë. Falënderit kryetar. Bëhet gati Gjavit Haliti. Kërdesa, po më në Oke, atëre Atëre A me folio kryetora Për letenole regjia Së mëj me folë kështu se banvaki rejën gjinja Me lejem, vazhdo fjallet se onë jëmë të bisedu, vazhdo.
Okej, atëre të nderuar qytetarë të Kosovës, arsyeja pse dola këtu në foltore është pikërisht fjalimi i Lumer Abdixhikut. Jo po, unë nuk do të drejtohem si që kanë morë një shpëri deputet këtu me gju një parti politike, një grupacion të deputetve shkoku i Tulifar Budallit që del këtu e thët një fjallë dhe tani budallakin e ti e morën krejt deputet. Konkretisht, akuzat të cilat i boni Lumer Abdixhiku në emrin e qeverisë të Kosovës, qeverisë aktuale, nuk qëndrojnë asnjë, duke fillu prej kontratës të zotit Hashim Thaçi me zotin Jeffrey Nice. Kjo kontrat në ne nuk është bon në emrin asnjë qeverie. Në ndë, ka qenë në mandatin e qeverisë Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe të Partisë Demokratike të Kosovës. Qofse zoti Abdullah Hoti posedon ndonjë konto numër, sepse pagesat jo në bon për mes thesarit. Në qoftë se Abdullah Hoti mund me dolë në foltore dhe me në argumentu se është bon ndonjë pages në emrin e qeveris ose ekziston ndonjë kontrat në emrin e qeveris mes Hashim Thaçit dhe Jeffrey Nice, atëre unë dalë dhe kërkoj falje. Do me thonë, ajo nuk qëndron fare. E dyta, sa i përket formimit komisionit hetimor, ne si grupi nismes e mbështesim 100%, por dëshirojmë ta hetojmë edhe fondin e 3%-shit, edhe fondin vendlindja thret, edhe paret me gabim të kujna, kush është shkaktar që s'ju kanë pagu na fat caktu me Bektelenkes. Dhe për çfarë arsye fakturën e qeverisë të kaluame duhet ta paguaj qeveria aktuale? Edhe për këtë duhet me dhonë sqarim zoti Abdullah Hoti. Kush janë ata fajtorë? Na e dim edhe një diçka. Që në qeverinë e Agim Çekut në vitin 2006-2007 reinvesti asoj kohe i ka vjedh edhe i ka keq përdor 1.8 milion euro pare të difidit anglez dhe pare të sidë suedeze, të cilat jo në dho për planin strategjik zhvillimor në atë kohë të qeverisë. Prandaj, nuk është mirë këtu me dolë veç hajtë me lëshu një rafalë dhe me dolë prej sale. Me thonë po folëm diçka për shkak se për kritikojmë qeverinë. Unë kam qenë deputeti i parë në këtë parlament, në seancën e djeshme, që i kam bo thirrje qeverisë të Kosovës me i bo publike shpenzimet edhe për epopen e lavdishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, me i bo transparente edhe hargjimet për 10 vjetorin e pavarësisë, dhe me i bo transparente deri me 1 cent edhe pare që në lyp për vjetorin e Skënderbeut. Dhe këtu jemi plotësisht dakord dhe plotësisht në një linje me lidhjen demokratike të Kosovës. Për shembull, më habit fakti pse Lumiri nuk e lavdron ministrin zotin Bedri Hamza, i cili ka thonë që po argjohet buxheti i Kosovës, rezervat e shtetit edhe i kanol paret. Atëre, le del zoti Hoti këtu në foltore, edhe le të na tregon çfarë keq përdorimesh janë bën, ku janë pengesat e pagesav, a u pagu ndonjë kontrat, jo që po do me mbrojt Hashim Thaçin, që sa i ka pagu pare dhe ka kontrat dhe ka bu kontrata jashtë ligjit me zotin Jeffrey Nice, atëre i bojmë thirrje prokurorit me qunierin Borg, që se dikush nuk shkon borg këtu na vish kena me vazhdu me vringlot që shtu na akuzoj juve, ju neve. Prandaj edhe njëherë, ju baj thirje, hajde bojmë komisionin hetimor, në nëshkrimet e nisme si keni, hajde ta hetojmë procesin e privatizimit, hajde ta hetojmë shkatrimin e post telekomit Kosovës, hajde ta hetojmë ato pare që i kanë vjedh difitit edhe të sidë suedeze, hajde ta hetojmë edhe 3%-shin, edhe dilni këtu kalzoni si ka pak këtu qeveri po dhonë edhe për njerës të ju i brepare, kanë dho pare edhe për të smut që ju takojnë edhe partive të juja, dhe për pos kritikav, mëso nuk ka herë edhe me livdu në Isan, që shu në shpeshere livdoj lidhjen demokratike të Kosovës edhe për dëkën ka herë. Prandaj,
që ta përfundoj fjallin time, 6 votat e nismes janë pro komisionin hetimor që doni ta formoni Lidhja Demokratike e Kosovës. Faleminderit shumë. Gjavit Haliti e ka fjallin. A do një me vazhdu edhe qësore? Dhe vazhdojmë. A do një me vazhdu edhe qësore? Dhe vazhdojmë. Mësë mi me jetë kërkuj e bërqë. Ska renë kur jam une? Ja, s'keni renë. Kur është në kryetari kuvendit e ka renë? A une dola sëtë për një që është e krejt tjetër, jo për të debatu me asken. Por, jam i shqetsuar që jemi në proces të integrimit në bashkimin evropian dhe mendoj se qeveria duhet ketë një qasjet e veçanë saj për ketë qështjes ambientit. Dijet që gjitha shteteve të cilat kanë hynë në bashkimin evropian dhe janë në proces të tilë, kostoja më e madhja është ambienti. Shumica e ndërtesave, ose një pjesë e madhe e ndërtesave të vjetra në qytetet e Kosovës, në veçanti në Prishtinë, qatijat i kanë të mbuluara me lënd azbesti dhe pjesën e ujësielësit, ose kanalizimet e ujnave të zeza i kanë me lënd azbesti. Në krejt shtetet e bashkimit evropian, gjdo ndërtes që ka pas lënd të tilë është shkatruar në tërsi. E kom parasysh ndërtesën më të bukur që ka qenë Berlinin lindor dhe përshkak se ka pas tubat e shkarkimit të azbestit është shkatruar. Azbesti është një lëndë që sjellë smunjet në Kosovë dhe kudo që është i përdorur. Prandaj mendoj që duhet të nxirret një ligj sa i përket kësaj lënde e cila është njëra ndër shkaktarët e tumoreve dhe të kancerit në Kosovë. Një ligj i cili e mundëson heqjen në mënyrën e duhur, jo në mënyrën primitive që shë bëjmë ne nga njëherë thu që jemi jo nga lënd njërzore, po nga lënd tjera, pra me regullat që parashef bashkimi evropian të hiqen me urgjens mbulesat e shtëpive, mbulesat e ndërtesave dhe tubat e shkarkimit të azbestit. Besoj që Ministria Ambientit, një Ministria Financave, dy dhe të gjitha ta që janë përgjegj duke përfshi dhe Ministrin e Integrimeve Evropiane, këtë që është do të shqyrtojnë, bashkë me komisionet parlamentarë dhe do të miratojmë një legjë i cili e shliron realisht ambientin, i shliron qytetarët e Kosovës, e shliron qytetarët që jetojnë për ndërtesa shëshnore ku ka përbërja azbesti, nga kjo murtaj, po e quj murtaj sepse e til është dhe e til trajtohet në gjithë vendet e civilizume. Faleminderit. Emilia Recepi, bëhet gati Dardan Molliçaj, se ka insistu me marrë fjallën. Të faleminderit kryetar të ndërruar, antar të qeveris të ndërruar, qytetar të Kosovës. Si disa herë, ma herë, dhe sa duhet të flasë për rrugën magistrale, Prizren, Reçanë, e cila gjendet në një situatë shumë të vështirë ku çdo ditë rrezikohet siguria e gjithë qytetarën me vite të tëra, ministrat e ndryshëm gjatë fushatave zgjedhore kanë premtuar se për ndërtimin e një toneli i cili nuk ekziston fare, po ndonë trutë politikanët ekziston
Kryeministri dhe Ministri Infrastrukturë, zotëri Palekit, na sharon situatën kur do të fillojnë ndërtimi i kësaj rrugë magistrale, ose edhe me tutje do të flasim për një tunel i cili nuk ekziston dhe mos të sillen lajthitjes qytetarët e kësaj ane. Ju faleminderit. Që e ka fjalën edhe Ganimet e Muslimit bëhet gati. Faleminderit. Nuk është çështje insistimi, besoj që është krejtësisht çështje e të drejtës. Çka mendoj unë për ty si kryetari i PDK-s është i drejtim. Kisha pas dëshirë dhe vullnet që marrëdhëniet në kuvent sa i përket procedurave edhe udhëheqjes me qenë në mes grupit ose deputetit dhe kryetarit të kuvendit. Kur bën përjashtime për dikën, duhet bëj përjashtime për të gjithë. Ajo që ka lypa unë është precedentin që vetë e krijuat, me respektu edhe për grupin ton, përkatësisht kërkesën time. Për tema tjera politike, besoj që kemi me fol për pozicioneve tjera. Kujtim, para se me i bo pyetje frashit, është mirë me i bo pyetje deputetëve tu, ata janë aty, na janë ashtë edhe nuk është gjellë, nuk kam unë këtu për me thonë emna, veti deputet tu, mos bani zhurëm ka dale, ekzistojnë vedët, ekzistojnë fjalimet këtë kuvend, të deputetve, një për i tyne, mas i pëdoni një emën, një për i tyne është Besa Gaxheri, po ka edhe të tjerë, është Isa Mustafa si kryeministër. Kështu që, kur t'i thuni akuzat, duni mu bo gati me i marrë dhe përgjigjet. Duni me i marrë gati me i marrë dhe përgjigjet, kujtim, edhe gjithë ju të tjere. Unë nuk besojnë këtë idejnë që s'duhet me diskutu për sistemin e drejtësisë. Kjo budalakin vetë veti. Ky është budalakin e vetë veti. Edhe për rase gjyqësore, ku dënë e përbot, diskutohet. Tjetër gjë është ndërhyrja në drejtësi, po me gjasë disa ose se kuptojnë ose e keshë përdorin. Po, ky kuvend ka diskutu për rastin e sulmit ndaj kuvendit dhe janë sulmu aktivistët tonë ma shumë din nga PDK-ja, por edhe nga LDK-ja. Kur u maj digjimi fundit parlamentar për këtë qështje, nuk foli gati kërkush as nga PDK, as nga LDK, sepse ishin të dënum. Dhe ajo që tha frash ishte drejt. Atëherë kur gjykata për ju krymë pun, ju nuk po falni. Atëherë kur gjykata nuk për ju krymë pun, po këshyrni me fol ose më janë alë njerëzve fjallën. Kështu që, bën ju pyetje deputetëve, kryeministrit, kryetarit partisë, edhe ministra o tjerë, edhe ata të kalzojnë që kanë thonë për këtë rast. Në kryetar, ja të folture në kryetar, po e këshum, kësha pas dëshirë si ta përpëndoj ma shpejt ga anë e bënë në gati, Ganimet e Muslimit. Faleminderit, zoti kryetar, edhe për pjesën e parë të fjales kolegut Mulliqen pajtohëm, të gjithë kanë të drejt flasin e se flet njeri, por unë atëre kërkova fjalen sinë në kryetari kuvendit dhe kam rast, kam të drejt në zdo rast, e dyta fjale e kolegut Krasni që është drejtuar grupit tonë parlamentar. Pra ndaj dhe unë përpo që atjem specifik. Tani edhe njëherë për saksoj për ju që se kuptani me të parën. Po them që nëse bën biografi dhe sidomos në rastet kur lidhet me çështjet e drejtësisë, je minimalisht kredibil, sepse flet për vete. Kur kush thot jam fajtor dhe askush se gjykon veten. E para, e dyta, dhe kur flasin për tjertë, na skemi të drejtë të flasin për fajtor ose jo këtu, sepse ky është institucionin i natyre tjetër. E treta, as ata emra që i përmendet ju, dhe as një prej kolegëve të mi se ka quajtur as kënd terrorist, po ka folur për një akt terrorist, jo për autor. Nëse janë këta autorët, ajo s'është as që është jemja, as e grupit tim parlamentar, unë nuk e di kush është autori, por unë besoj që dhe ju si unë pajtoni që ai ka qenë një akt terrorist. Kjo është kvalifikimi, nuk ka lidhje me njerëzit cilët akuzonë, sepse unë atës e di. Ganimet e Mosliu, ka shumë deputet, po ne onë do të mundohem edhe nga një pej grupit dhe ta përfundojmë. Sko. Faleminderit zoti kryetar, nderuar ministra, kolege dhe ju kolegë deputet, fjalën time sot do të ndaj në dy pjesë. Jemi mësuar që në këtë foltore
të dalim vetëm kur kemi me kritiku apo thjesht me gjyku punën e ministra, po shpesh edhe me shoh ofendun një oni tjetrin dhe qytetarve rallë herë po ju servojmë lajmet mira nga kjo foltore. Prandaj sot në pjesën e parë time të fjalimit tim, do ta përgëzoj Ministrin e Kulturës, Rinisë e Sportit, Zoti Kujtim Gashi, i cili me 14 mars nënshkroi vendimet të cilat hapin në rrugën e përfitimit të bursës për 10 shpresat olimpike dhe paraolimpike. Bursa me vlerë monetare për 150 euro në muaj në një periudhë një vjeçare nga janarit vitit 2018 do të ndahen sportistëve Shpat Zeka Gjudo, Laura Fazliu Gjudo, Drenis Mala Shigjetari, Kreshnik Mahmuti Ping Pong, Leart Osmanaj Atletik, Faton Shurdaj Skim, Erdonis Smaliqi box, Shpejtim Bojku box, Drilon Syla Mundje dhe Yll Cenaj Karate. Është kjo një mbështetje direkte financiare nga ana e ministrisë për sportistët në fjalë në mënyrë që ata të përgatiten dhe të avancohen në sportet me të cilat ata mirën. Inkurajoj ministrin Gashi që të vazhdojë edhe me tutje mbështetjen e sportistëve kosovar, të cilët në vitet e fundit Kosovën e përfaqësuan me krenari e dinjitet në arenën ndërkombëtare. Të rinjë dhe të reja të Kosovës e dëshmuan më së miri se sporti dhe kultura hap dyrë të cilat asnjëherë s'do të mund t'i hapte politika e Kosovës. Andaj investimi në ta do të duhet të jetë permanent dhe i pakontestueshëm. Burtësisëve ju uroj suksese në çdo garë dhe mos të ndalen asnjëherë për të kërkuar të drejtën që u takon dhe mbështetjen nga shteti. Ndërsa ministrit Gashi i ofrojmë mbështetjen tonë të parezerë që të marrë sa më shumë iniciativa në këtë mandat katërvjeçar qeverisës. Do ndalen pak në pjesën tjetër gjatë për moralizimin që u tha shumë për terrorizimin e familjeve që ju kanë bërë deputetët e PDK-s dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kur flasim për familje, të shmirt mendohet mirë. A kishin familje Milaim Zeka, i cili u torturua live në studiot e televizionit Klan? Si janë ndjerë vajzat dhe bashkëshortja e tij në ato momente, motrat dhe farefisi Milaim Zekës? A kishte familje Petrit Selimi kur në prezencë të bashkëshortës e tij u sulmua nga aktivistët e vetëvendosjes? A kishte familje Shasivar Haxhiaj, i cili u nxor nga vetura dhunshëm dhe u dhunua nga aktivistët e vetëvendosjes? Kam edhe shumë pyetje tjera për të thonë, por ju kisha lutur shumë mos moralizoni ju, të cilët nuk keni moral për folur as për familjen, as për shtetin dhe për as tjetër. Thjesht, ju po të kishit forcë dhe fuqi më të madhe, jo që do të na grushtonit, jo që do të na terrorizonit familjet, por sinqerisht e tham, nuk do të na leni ta marrim as ajrin e Kosovës. Armen Zemaj, a bëhet gati, lutëm Adem Mikulloci. Faleminderit, kryetar. E kisha ndëgju një ditë kolegen tonë Blerta duke folë për një smujet fëmive me fibrozë cistike dhe të jam shumë i sinqert, nuk kisha ndëgju më parë për diçka tilë, sidomos në Republikën e Kosovës. Por kam takuar prind brengosur pa mbështetje institucionale me kushtet vështira ekonomike të organizuar një shoqat dhe cilët flasin për një numër të konsiderueshme të fëmive me këtë smuj e cila është mistike dhe shumë e panjohshme në Republikën e Kosovës. Po e shfrytëzoj rastin që kem të pranishëm edhe ministrin e shëndetësisë këtu, ku ata kanë paraqitur edhe kërkesa për takim, por mbi të gjitha kanë paraqitur kërkesa për t'ju mundësuar spaku që barnat e tyre të jenë në listën esenciale të barna. Ballafaqimi i tyre me vështërsi edhe ekonomike, po edhe të sigurimit të këtyre medikamenteve e vështërsojnë për pos emocionit e asaj që prek si prind, edhe në varfëri, edhe në kushtet ekonomike. Ju kisha lutur zotërin ministra që ta shqyrtoni këtë kërkesë, duke marrë parasysh kostën e këtyre medikamenteve. Një herët do të ishte obligim jo vetëm Ministrisë Shëndetësisë, por edhe kuvendit që kushtet të rregullohen në spitalin pediatris, sidomos të kenë një repart veçantë. Pjesë tjera dhe mundësi tjera, besoj që shteti i Kosovës duhet gjej mundësi edhe buxhetore, edhe financiare që t'ju ndihmoj këtyre njerëzve spaku në atë që quhet në listën esenciale të barna. Edhe sot ishim të tronditur nga ato që ato titujt bombastik, kur operatorët ekonomik mbi zotrojnë apo fitojnë mbi çmimet që paraqet mundësia financiare e Ministrisë së Shëndetësisë. Me këto çështje duhet merret edhe prokuria, edhe hetësia, edhe njerëz të cilët me të vërtetë dëshirojnë sundim të rendit ligjit në vend. Kështu që ministër, edhe kolegë deputet,
edhe antarët e komisionit, sepse atë janë takuar dhe më antarët komisionit, janë takuar më 2 mjekët tanë që janë pjesë e komisionit për shëndetësi të dy doktorët, dhe edhe nga aspekti profesional, por mbi të gjitha nga aspekti moral, ju kësha lutë që ta merë një parasysh sa ma shpejt këtë qashtet të trajtoni, dhe pasi që është në shqirtim edhe lista esenciale atë barna të jep një prioritet edhe kësaj kategorie. Faleminderit shumë. Ademi Kolosi, fjala për ju. I fondisë të kryetar, inderuzit të kryetar, kabinet qeveritar, deputet të nderuar media. Unë po dalë me një propozim pak ma tjetër. Po dalë me kërkesën që edhe ne si shtetë, si kombë, si republikë që jemi, të fillojnë a mendo pensionin artistik dhe shtetëror. Gjitha shtetet në rajon edhe në Europë, o shpreji o zakon që njëzve eminent të kulturës, të artit, të shkencës, ju jepin beneficione pak më të avancume gjithësisht pensione. Kështu përshamë, kratë jepin dy loje, jepin pensionin shtetëror, i cili jepat fizikantve, kemistve, njëzve të nëme të ndryshme, edhe jepin pensionin artistik njëzve të krijimtarisë. Shqipëria ka ngritë të pension në tri nivele, artisti merituar, artisti popullet dhe nderi kombit. Kështu që kështë një rendë dhe ne të acaktuojmë një pension të tilë, shqyqoni, fjallar për një sumë shumë simbolike. Zakonisht këto pension janë dy fishi pension të rëndomët, që kështë me moraj pension, ajë pensionist. Por është nderë që shteti, qeveria për jadin ati krijusi për faleminderës për vepër që ka krijuaj. Po të kisha mundësi sot mi do këto shpërblime për shemull këtë farë pensioni, kisha me adhonë Nezbje Pagarushës për shemull, Lezi Qenës, Fari Beqirit, Akil Kocit, Isra Qosë, këti Recep Qosës, Sabri Hamitit, njëzve që kanë lënë gjurëm në artë e në kulturën shkenzë Kosovë. Mendoj që nuk është algjemi madhë, a e kemi bosh të abojmë këte. Nuk pensionit më te, por ju falim dirit. Përëndere shumë, ona i kësha fillu mas pare për jush, zëtëri Mikolovci, është mirë me kriju një iniciativ 6 deputet grupit parlamentar, edhe iniciativ ligjore, pastaj edhe me ministrin, bashkarisht ose për mes ministri me inicu ministria. A është në respekt vetë vetës, këpjes. Përëndere shumë. Salis Saliu, Abdullahuti, Abdullahuti. Faleminderit kryetar, të nderuar kolegë, të nderuar qytetarë. Lidhur me temën që duhet të diskutojmë pak, u diskutua rreth mishit të importuar, domthon prej Belgjikës. Edhe me një mënyrë u lavdru pak si shumë mendoj që se unë ushqimit, por thënë të drejtën mendoj që atësion i ushqimit në kështë në funksion të kryes detyrës së vetë konform ligjit. Për arsye se kjo agjencion, dhe më në presi që ne e njofni dhe presi që është themilu, është balafaqu me një varkë skandalesh, të fillu prej fidoneve të mjedrës, mundjeve të kozhve, grurit për shqip të kozhve, qumshtit me pluhur, dhajt, palmës e kështu me radhë. Ne si Komision për Bujqësi dhe Mjedis dhe Planifikim Hapsinor, e kemi vizitu këtë agjencion dhe nuk kanë, dhe më thënën, staf të mjaftushum, dhe edhepse kanë laboratorin kogjët kushtushum rrëdhë 5 milion eurove, laboratori nuk është funksional. Njëkosisht, kur ka mungesë inspektorëve dhe kur nuk ka staf të mjaftushum, nuk ka mundësi të bëjë kontrolli i ushqimeve që importohet nga vendet fqinjë. Ndërkaq, unë për i përmend veç disa raste shumë të rëndësishme që kove të fundit, për shembull, kam lexuar në media që kena rastin e importit të qumshtit me antibiotik që donte të hynte nga tregu i Maqedonisë në Greqi dhe është kthyr, domthonë nga dëgonat e Greqisë, dhe kur kush nuk e di se ku ka shkuar qumsht, a është gjithashtu Maqedonia apo është shitur në Kosovë. Gjithashtu edhe Kroacia ka zbuluar një kontingjent me produkte pjekurina të grurit, konkretisht keksa, të cilat kanë elemente kancerogjene, dhe gjithashtu nuk dihet se ku kanë shku këto keksa, a jonë këthy në poligonin ku s'ka kontrol, sikur që është Kosova.
Për mendimin tim, agjencioni i ushqimit është një ndër agjencionet më të rëndësishme, madje më e rëndësishme se AKI-ja, sepse kemi të bëjmë me shëndetin publik shqiptarëve të Kosovës. Besoj që të gjithë e dini që shkalla e shtimit të vdekshmërisë nga kanceri në Kosovë është shumë e lartë dhe hala askush nuk ka ndonjë informacion, ndonjë statistikë se nga po vjen dhe pse është rritje kaq e madhe e kësaj vdekshmërie në Kosovë. Pra, këtu kisha me kërku që Agjencioni i Ushqimit në basë është nërë kompetencën e Kryeministrisë të rritet përgjësia dhe të kontrollohet më mirë, të ndihmohet në shtimin e stafit, domthonën punëtorëve që kanë nevojë ta inspektorëve, por njëkohësisht Agjencioni i Ushqimit të raportoj faktikisht edhe të rrisë kontrollin në kufi. Kërkoj gjithashtu nga Ministri i Shëndetësisë, që të bëhet një analizë se ku janë vdekshmëritë më të mëdha nga kanceri, përmbajtjet se nga po vijnë këto smundje. A janë pyetje votrat ku kena industri, a është pyetje kjo shtrirje është gjithë Kosovën, apo a kena edhe të njëjtën shkollë edhe në vendet në rajon, për shembull në Maqedoni, Shqipni, Malzi dhe Serbi. Abdullah Oti, Sami Kurteshi, bëhet gati ti. Faleminderit kryetari i Kuvendit, nderuar deputet, unë dëshiroj që t'jap disa sqarime për deputetin Zeka, i cili vjekësh del në foltore dhe pas një përgjigje për fjalën publike, gjun akuzën nga më të ndryshmet. E para, kur LDK ka udhëheqë me fondin 3% qeveria e LDK-s gjatë viteve 90-ta, nuk ka asnjë dëshmi më të voglën që është kesh përdor një cent. Dhe ta dini, atëherë nuk ka pas një sistem kontrollues që është tash cesari i shtetit ose procedura tjera ligjore, por është udhëhequr plotësisht me rregulluar të atëhershëm dhe në mirë besim të qytetarëve edhe të qeverisë atëhershme, i cili raport është aprovuar në Kuvendin e Kosovës më njëherë pas luftës. E dyta, unë nuk e kuptoj deputetin Zeka si gjun akuza për një kontratë që rrin vesin 2005 apo 2006, kur as Lumir Abdigjiku, as Abdullah Hoti, as njërë për deputetës ka lidhje me atë çështje. Edhe nëse ka një evidencë më të vogënë që Gjoja Rinvesti pas ka keqë përdora të mjetë, i ka rrugë ligjorë, sepse thirët shpesh në ato proceduar ligjorë. Leti ndjek ato dhe të shkon dhejnë fund këtyre qështë, por e lusë që mos gjuj najrë fjalë të shtot pa përgjeshme publike. E treta, kur unë kam qenë Ministrë i Financave, s'ka pas mundësi asë zoti Zeka, asë një ministrë, asë një zyrtarë t'i fut durët në bugjetin e shtetë. Nësë është vendosë në herë regullë, ka qenë gjatë qeverisjes Mustafa. Pik, këto e kanë aprovu institucionet më të rëndësishme ndërkombëtare, përfshin FMN-n edhe Bankën Botërore. E patëm vendosë, edhe ligjën e patëm ndryshu, më usiguru që asni kontratë publike nuk mund të nënshkruat pa shku në për procedurat regullta dhe pa u reflektu plotësish në bugjet. Ju e dini që kontrata për Bechtel Enka, që nënshkruam në korrik 2014, është nënshkru pa pas bugjet të nevojshëm për të realizuat kontratë. Dhe si rezultat, ata që e kanë nënshkru atëherë, e kanë fut një nën të kontratës, i cili thot që në rrasë se qeveria Kosovës nuk i përmbush kushtet e kësaj kontrate, pra zgjatët kontrata, gjdo muaj zgjatët e kontratës është një penalti prej rreth 1 milion euro. Nëse Ministri Aktuali Infrastrukturës kanë nënshkru tash një aneks kontratë me x milion euro, është që është jeti, po jenë specifikura edhe penaltit eventuale që dalin nga kjo kontratë. Pse? Sepse kontrata është nënshkru duke mos u reflektu plotësisht në bugjet, dhe ata që kanë nënshkru kanë qenë të vedishëm që s'mund të realizojnë, prandaj kanë fut nene që qeveria Kosovës të paguaj penalti. E fundit, zoti Abdigjiku këtu tha para deputetëve për një kontratë të lobimit për aranxhim të ligjëratave për çështje private, edhe dyta me kërkesë të porositësve që janë ndihmes për autorët e biografisë për të shkruar çështje që ju kanë interesu atyre që janë përmendur në biografi. Sami Kurteshi e ka fjalën. Bëhet gati zonja Aliri e Kajtazi. Faleminderit zoti kryesues. Unë kam po ngris një çështje që ka të bëjë me rregullorën edhe me paraqitjen këtu në kuvend procedurat. Ta zhvrej disa herë që nën kryetarët e kuvendit pas kanë drejt me dalë me marë fjallën sa herë duan, edhe
sa të duan. Unë nuk i di ku shkruan kjo në rregulloret e kuvendit. Kjo nuk është e lejushme sepse nën kryetari i kuvendit edhe kryetari i kuvendit janë deputet të kuvendit të Republikës Kosovës si çdo deputet tjetër. Kur e marrin fjalën duhet të tregojnë edhe nga cila pozitë po e marrin. Po si nën kryetari i kuvendit, si kryetari i kuvendit nuk ka drejta më shumë asko më shumë që të marr fjalën edhe nëse e merr fjalën për çështje të caktuara që diskutohen në kuvend dhe nuk kanë të bëjnë me menaxhimin e mbledhjes, duhet dalin në foltore këtu. Po nuk është askund në rregulloret e kuvendit, me sa ka mund të ndvrej, edhe askund e specifikuar në ligj, se kryetari apo antarët e kryesisë së kuvendit, nën kryetarët, kanë drejt të marrin fjalën për çështje që diskutohen në kuvend nga pozita e tyre, sepse pozita është pozitë e menaxhimit të mbledhjes. Po nuk është mandej pozitë prej nga bëhen komente edhe prej nga merret fjala për çështjet të cilat diskutohen këto sa herë duan. Prandaj është e caktuar foltorja ku ata mund ta marrin fjalën për gjitha çështjet që ngriten në këtë kuvend, po jo nga pozita e kryetarit dhe nën kryetarit. Nën kryetari dhe kryetari apo cili do qoftë antar tjetër i kryesisë e ka mundësinë edhe i ka kompetencat ligjore që këto çështje të kryjnë në kryesi, këtë drejt janë një rregulloria dhe ligji, po nuk e ka asnjë drejt specifike në këtë drejtim në sallën e kuvendit, edhe jo nga pozita ku janë tulur. Nga pozita ku janë tulur antarët e kryesisë, kryetari dhe nën kryetari e kanë drejtën dhe obligimin ligjor për menaxhimin e mbledhjes së kuvendit, jo për komente politike që kanë bëjnë me çështjet të cilat diskutohen në kuvend. Për ndryshe, mirë është ta konsultonin edhe një rregulloren, ta shojmë, na mund ta ndryshojmë këtë, por në momentin e caktuar, kjo mendoj se është e palejushme, është edhe keq përdorim i pozitës së antarëve të kryesisë, qoftë i kryetarit apo i nënkryetarit. Faleminderit. Faleminderit për këshillat, zotëri Kurtishi. Sot e kemi rregulloren, edhe mirë, edhe ja kufizoni, edhe ja zgjanoni vetit si doni drejtat edhe na jemi gjithë deputet, sot e kemi. Jo, jo, dishta vetëm si përmendje, sot e kemi edhe e shqiqoni pas taj bashkarisht. Se përdo në me shtu, zotri Kurtishi, mi që jepë, se përdi se përdo në me plëcu. Zotri kryetar, unë nuk e kam si e bëjmë regulorën, regulorën e bëjmë deputet e kuvendit. Unë e mendoj se me regulorën e tashme, kjo çështje nuk i lejon këto ndërhyrje që po bëhen tani. Unë po flas për rregulloren me cilën jemi duke punuar. Se si e bëjmë rregulloren tjetër jemi ne këtu. Kjo është çështja ime që po e ngres. Faleminderit shumë. Si vëmendje, sot e kemi, do kisha kërku kontributin e secilit pikërisht në çështjen e rregullores. Faleminderit shumë. Zonja Aliria Kajtazi. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet, deputeten, të nderuar ministra prezant. Dje ishte 15 marsi dita ndërkombëtare për mbrojtjen e konsumatorit, një ditë që kërkon më shumë vëmendje për ta mbrojtë konsumatorin, sidomos në një vend i cili në këtë drejtim ka shkarje të mëdha. Meqense dy nga deputetët zoti Saliu dhe zoti Haxhiu patën ngritën çështjet e tilla dhe unë isha edhe dje pjesëmarrësin e një trujesë të organizuar nga forumi gruas i LDK-s, ku pa me të vërtet një shqetësim të madh këtë fush dhe besoj duhet të forcohet zëri për më shumë vëmendje institucionale për këtë problematikë. Tani do të sjell këtu një çështje e cila ka të bëjë me sigurinë nacionale gjithsesi, që pashtu kam, me qenë se seancat tona po shtyhen nga dita në ditë, kam mendu ta prezentoj edhe më herët. Antari kryesisë Bosnjës dhe Hercegovinës nga Republika Srpska Mladen Ivanić me 5 mars 2018 ka vizituar manastiret dhe kishat ortodokse në Republikën e Kosovës. Me këtë rast në deklaratat publike që ka shprehur ai,
thot se Kosova çdoherë duhet dhe duhet ta trajtojmë si tonën, është dhe duhet ta trajtojmë si tonën. Mendoj se në kohën kur ende kullojnë plagët nga gjaku i barbarisë serbe mbi popullatën e pafashme të Kosovës, në kohën kur ende ne shënojmë për vjetorët e më së 11.000 personave të vrarë, pjesa më e madhe e tyre me torturë, në kohën kur ne ende nuk po mundemi të rehabilitojmë rreth 20.000 gra të dhunuara nga policia, ushtria apo edhe civil serb, në kohën kur shteti serb mban të fshehur vendin e më së 1600 të zhdukurve, të vi dikush dhe të pretendoj se Kosova duhet të trajtohet si jona, është më tepër se skandal. Është përhapje e urrëties nga shtëpia e Zotit, nëse ka mbetur e Zotit, është e njëjta retorik me të cilën kisha ortodokse serbe u bë vegjël e politikës shfarosëse të Miloševićit kundër popujve jo serb në Jugosllavi. Kërkojmë nga organet kompetente të Kosovës që urgjentisht këtë kategori që ka sjellje dhe deklarime armiqësore ndaj Kosovës dhe përhap urrëtie ndëretnike ta vendosë në listën e personave pa dëshirueshëm për Kosovën dhe të marrë gjitha masat që parashë kushtetuta dhe ligji për njerëz të tillë të cilët përhapin urrëtie ndëretnike dhe cënojnë apo tentojnë ta cënojnë rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Atëre, zonja Valentina Bunjaku Recepi dhe zotrin Naser Guba, bëhet gati. I nderuar kryesues, kabinet qeveritar të respektuar qytetar të Republikës Kosovës, në rrjetet e organizatave jo qeveritare janë bashkuar shumë OJQ, duke përfshin iden që në legjë të përfshien përqasjen OJQ-ve në të drejten e shfrytëzimit të tokës apo pronës komunale. Bazuar në burimet mediatike, këto jo që kanë dorëzuar kërkesën e tyre në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Mbi 50 organizata kanë nënshkruar këtë propozim për të dhënë hapësirë veprimi subjekteve jo fitimprurse në tokat e pashfrytzuara komunale. Ne si deputet duhet të shfrytëzojmë këtë propozim të OJQ-ve duke i dhënë mbështetje atyre. Pavarësisht kritikave që mund t'i kemi edhe në ndonjë veprim apo deklarat të shoqërisë civile dhe partiakizimet e mundshme apo dhe pavarësisht paragjykimeve që janë ushqyer për to. Ne duhet të besojmë dhe të kemi si partner shoqërinë civile. Kusht për demokraci cilësore janë edhe organizatat jo qeveritare. Shumë jo që mbesin pa hapësira të mjaftueshme të veprimit. Kjo lindë nevojën e mbështetjes edhe nga shteti, edhe nga komunat në të drejtën e tyre të shfrytëzimit të tokës së lirë komunale. Natyrisht, ne përparësi japim së pari bizneseve që nxisin zhvillimin ekonomik, hapjen e reja të vendeve të punës, por pse jo edhe mbështetjen e OJQ-ve. Ka shumë OJQ kulturore në komunat e Kosovës, kanë potencial, ka ide e projekte të mrekullueshme, kanë artist edhe shumë të tjerë, por nuk kanë hapësira apo objekte. Pse të mos shfrytëzohen pronat e lira të komunave për qëllime jo fitimprurse? Nëse pronat e lira të komunave shfrytëzohen, ato jo vetëm ndihmojnë OJQ-t, por edhe rrisin vlerën e vetvetes si pronë. Ne si deputat duhet të përcaktojmë qartë kushtet, kriteret, kozgjatjen e shfrytëzimit të pronës komunale, sepse shpesh ka ndodhë kur njerëzit rrinë gjatë dhe shfrytëzojnë një parcel, krijojnë iluzion se është pronë e tyre, vetëm se kanë qëndruar kohë të gjatë në to, por me leqë duhet të precizohet qartë se si shfrytëzohen ato, për çfarë periuda kohore dhe rreth pamundësive për të lidhur edhe më vonë kontrata apo konteste juridike. Këto prona dhe mëtutje duhet të mbesin të komunës. Marveshjet me subjekti jo fitimprurse duhet të repertrihen më shpesh, e jo përdhënjën e hapsirave publike të ripërtrien më shpesh se 10 vjetë. Këto hapsira duhet të jepën vetëm me qëllime të dobisë shoqërore e qytetare, nxitjes së demokratizimit të vendit, lirisë së shprejev, aktiviteteve kulturore e tjerë. Në asnjë mënyrë, me këto prona të komunës apo OJQ-ve të mos kenë rastin të përfitojnë nga to, pasi edhe me leqë duhet të regulohën këto prona për OJQ-t dhe organizatë. Faleminderit, zoti Rugova ka fjalën edhe Milajm Zeka. Faleminderit, zoti nënkryetar, të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar. Jemi dëshmitar të gjendjes së rëndë në
shëndetësinë e Kosovës dhe unë sot dua të ngres dy çështje. Çështja e parë është prolongimi stërzgjatja procedurave për pacientët e Kosovës që thjesht bëjnë kërkesë në shërbimin spitalor klinik universitar për trajtim jashtë vendi. Dhe një papërgjegjësi edhe procedurale po edhe menaxheriale që këta njerëz për muaj të tërë sorollaten klinikave të SSKUK-s dhe nuk marrin përgjigje adekuate. Numri kërkesave ka arritur deri tani mbi 2000 kërkesa që janë në pritje dhe jeta e një numri të madh të këtyre pacientëve që presin shërim jashtë vendit rrezikohet me prolongimin çdo ditë të kësaj problematike. Nën 2, zoti ministri i shëndetësisë, kemi pasur një rast në media dhe konsideroj që keni ra prej medjave për operimin e një të reu nga komuna e Istogut, nga kirurgu dr. Enver Fepkaj. Keni shku në shtëpin e pacientit me ushtrusin e detyrës së drejtorit të SSKUK-s dhe një vartës tjetër. Dhe pacienti nuk ka pranuar që të operohet në klinikën e kirurgjisë të SSKUK-s. Është suspenduar kirurgu dr. Enver Fekaj, një nga student 30 vitet e fundit ndër ma i miri në fakultetin e mjekësisë. Dhe po ky pacient pastaj shkon dhe operohet në spitalin privat turk apo zdika kanar të spitale në Millennium. Ai ka kërku falje dikush doktorit Enver Fekaj për denigrimin profesional, moral dhe çka ju thët ai fëmijëve të tij tani. Ju lutem, duhet këto gjëra të analizoni me kujdes. Zoti ministër, prej se keni ardhur në post, vetëm trafiku mrena qendrës klinike universitare është rregulluar. Kam kërku buxhet shtes, kam kërku mbështetje edhe politike edhe institucionale. Unë e di që nuk është lehtë dhe shëndetësia kosovare është një vakum bukur i madh, por me qasjen që e keni filluar, thjesht nuk po i knohet këngë mirë sistemit shëndetësor në vend. Andaj, e keni marrë rolin e zjarfiksit vetëm të shua një zjarre. Tani është koha e punës dhe ju e PR-it për selfie. Zoti Milajm Zeka, po vazhdoj me shkeljen. Një minutë e ki. A nëmën të grupë, ta është nëmën tonë. Ok, rejt. Mësë pari, profesor Avdullah Hoti, ju pëmoni konferencat shtypit gjdo gjumo. Edhe, kur këmë fullë, unë të isha atje të i fullë para gazetarve, po mundoheni me imitu të ndjerin presidentin Rugova, kështu që rrinin salën dhe gjoni që ka fulla, asë një akuzë nuk e kam bon, asë ndaj teje, asë ndaj lumirit. Që është dëvjedhë në fondin e 3%-shit, e din gjdo njeri, dhe egziston një akt akuzë ngritur për fondin e 3%-shit, akt akuzë të cilin e ka ngrit njerin nga themeluz dhe personaliteti mëj madhi lidhjes demokratiket Kosovës, zoti Hafiz Gagica. Nuk e kam bonë në këtu. Këtu në sol, ka deputet, po ti tha me emën, ashtë Gani Drejshaj, i cili e posedon qeku 25.000 marë ka që i ka dhonë atë ko, dhe fondi, nëmnin e Drenicës, javë ka dhonë gjdo mërgjimtari, ka nimi qeku, nimi marka, që kanë thonë tani kena mjavë këthy, dhe nuk jënë këthy asë njëherë. Kjo si shte akuzë. Unë e thash po bashkohemi me ju për të bohetime. Sa i përket reinvestit, Lumiri fare nuk u konë atun, i ka vjedhë reinvesti me Agim Qekun. Edhe atu egziston dosja 3.000 faqe, pëtë në Bedri Homzën, Bedri Homza u Kozavens Minister në atë ku, i kam krejt dosjet, krejt dokumentat, i kam letrën e ambasadës Suedis që ka kërku me i këthy paret mbrapsht. Përndaj unë nuk e di me qëfar logike mbroni hajninë. Unë e këmë thotë gjithmonë, bashkë keni vjellë, nuk po thamë që ke vjellë të, se s'kam fakte, po si parti politike,
keni vjedh bashk. Pse nuk u prek për shembull Xhavit Haliti kur thash duhet hetohet edhe fondi vendlinja thret? Se ky s'ka vjedh, se kanë lënë me vjedh, nuk u ka në çym të parë. Ti kceve havo, jo për na akuzon. Unë nuk di me akuzu. Unë thash, e keni hap, hajde i bojmë hetimet. Që edhe këta të vetëvendosjes që shrinë urtë, që edhe këta s'kan vjedh. A pse? Se u kanë loranin me vjedh. Prandaj ju lutem, mos më akuzo për diçka që as nuk të vyj, as nuk të akuzova, vetëm thash i vazhdojmë hetimet, i hopim kortat. Se kush ka me doli për zim, tani le ta përcakton prokuroria. Por që ekziston një akt akuz ndaj fondit të 3%-shit, më falë, duhet të hetojmë edhe mënyrën se si ashtë shit Dardania Bank në Tiranë. Po thash dhe fundi vendindja thret? Po bashk dhe a thash duhet me hetu kush i ka vjedh Arment, kishun drejt. Absolut, unë e hitë shprek në apratun. Prandaj, hajde him hetime, e këqyrum tani kush po dolim gjys burrat mirë, se burrat mirë s'dolim mas një, po bili gjys di kush duhet me mejtë. A donë Abdullah Zoti Hoti, fjallën... Fandir, vetëm një minutë. Unë prita që deputeti Zeka do të sqaroj, praktikisht a e dulu distancu për e tyre që tha. Nuk e di pse ka problem nëse ne themi që me para publike janë organizu ligjërata në Londër e poshtë e lartë në për Evropë, dhe me para publike ju është kërku personave të saktum që të ndimojnë autorët e biografisë. Këta të qërojmë të sqaroj, tash a e mund të kthejet edhe para 100 vjetë prapa, sepse po dënë me i relativizu qështjet, po ne jemi që të hapën gjitha kartat pas një problem. Edhe kanë mënda mande i shapi për qeqirit, burat e mirë dhe të këshi, sepse nuk shëndërën ajo që gjithë do dalim. Ashtu, ka këtu burat mirë dhe ka burat që do të me dhënë për gjithësi. Faleminderit. Faleminderit, fjallën e ka Ministri Drejtësi, Zotja Bilar Tahiri. Ministër, ki e parasysh që kanë të drejt në replik, në fjallën tonë, në qovë së dikush. Mirë, veç me të me të regu. Se kam e kërkanë të sojere. Ndëruar i kryesus, të ndëruar deputet, të ndëruar ministra. E mora fjallën që t'ju informoj se Ministria Drejtësis në emën të Qeverisë e Republikës e Kosovës ka marë përsi për të nëzis një analizë gjithë përfësirëse të sektorit të sundimit e ligjit, e cila pritet të harmonizoj përfundimisht parimet, legislacionin dhe institucionet përgjegjëse në këtë sektor, në mënyrë që nga ky proces i rishikimit funksional dhe nga analizat gjithë përfësirëse të formohen konturat e forcimit e bazës sistemit të drejtësisë dhe të definohet zhvillimi i tij në të ardhmen brenda një mendësie demokratike dhe progresive. Pra, mbi këtë bazë, viti 2018 shënon vitin përcaktues në të cilin institucionet dhe organet e drejtësisë po e hapin debatin për vlerësimin e sektorit të sundimit të ligjit. Rishikimi funksional i sektorit sundimit ligjit është i bazuar në disa parime të përcaktuara nga Qeveria e Republikës e Kosovës në mes në cilave janë. Identifikimi dhe përcaktimi i objektivave strategjike për sundimin e ligjit me fokus në rritjen e efikasitetit të institucionit në zbatimin e tij, rishikimi kornizës ligjore që rregullon sundimin e ligjit, si dhe të proceseve të bashkëpunimit në mes të institucioneve përgjegjëse në këtë fushë, si dhe vlerësimi strukturës dhe kapaciteteve të institucioneve dhe organeve me përgjegjësi në sektorin e sundimit ligjit. Të gjitha këto parime do të definojnë strategjinë kombëtare për sundimin e ligjit, e cili do të jetë rezultat pro produkt i këtij procesi. Për ta filluar një ndërmarrësi të tillë, kushti domosdoshëm është bashkëpunimin ndërinstitucional dhe përkushtimi i plotë i të gjitha institucioneve të përfshira në këtë fushë. Pra, për këtë më lejoni t'ju informoj që pjesë e këtij procesi do të jenë Këshilli Gjyqësor i Kosovës, Këshilli Prokurial i Kosovës, Zyra e Presidentit, Zyra e Kryeministrit, Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Financave, si dhe Universiteti i Prishtinës, këtë rast Fakulteti Juridik. Pa dyshim mbështetje të madhe deri më tani kanë treguar ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Komisioni Evropian në Kosovë. Ky konglomerat institucionesh që do të jetë pjesë e rishikimit funksional nuk përfaqëson vetëm simbolikën e domosdoshme për të pasur një proces gjithëpërfshirës, por në radhë të parë përfaqëson përkushtimin e tyre të mirëfillt që kjo ndërmarrësi të gjenerojë reformën më të madhe dhe më të rëndësishme që është ndërmarrë ndonjëherë në Republikën e Kosovës në fushën e sundimit ligjit. Pra, rishikimi, synim kryesor ka analizën e sektorit,
në mënyrë që të shtjerëm të gjitha debatet e nevojshme që në fund të këti procesit ta kemi të qarë që çfarë duhet të bëjmë dhe të kemi përfundimisht një sistem të mirëfillt të drejtësisë që i përgjigjet nevojave të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit. Tani fjalën e ka ministri i Shëndetësisë zoti Ismaili. Atëherë faleminderit, po du me nis me deputetin Zemaj që e foli çështjen e sëmundjes me fibrozë cistike. Realisht më lejon pak njoftoj, ne kemi fillu një grup për të bërë një koncept dokument i cili parashes sëmundjet e rrallë dhe që u jep një kosto financiare për me pa se sa na kushton. Arsyeja kjo është që ne t'ju ofrojmë juve më pastaj deputetëve në Kuvendin e Republikës së Kosovës një mundësi që ju ta buxhetoni në mënyrë të qëndrueshme dhe ta votoni një buxhet i cili me të vërtetë njëherë për gjithmonë ja u largon atë breng. Në mënyrën se si jam bërë tani, duke pas ca kohë për donatorëve ose duke dhënë shpresa të ta them që mund të ndodh pa pas një kosto financiare, pa e ditë si do të ndodh, ne veç jemi duke i dhënë familjarëve të ndryshme informatat të cilat nuk janë reale. Andaj, të themi që unë di rastet ndryshme cilët përballen me këtë smundje, nuk është e lehtë, sepse flasim për familjarë tyre, flasim për fëmi tyre, të cilët përballen me një kostot male financiare, dhe për cilën për shumë ko Ministria Shëndetësisë, po gjithë sektori shëndetësisë nuk ka pas mundësi, se s'ka pas bugjet për mi u bëzë gjithje. Tani jemi një fazë kur jemi duke planifiku gjitha dhe jemi duke vendosë një regull që financimi tjetë i qëndrushëm, të mos jetë financim sezonal, ose të mos jetë financim për disa persona, po tjetë financim për të gjithë familjet e prekura nga smundjet e rralla, sepse kështu quhet. Prandaj, jemi në, themi në vazhdim në reformave, nën kupton edhe financimi i qëndrushëm për të gjitha shërbimet të cilat janë të nevojshme mjekësore. Në këtë raport nuk do të jemi vetëm, do të jemi së bashku me juve si deputet, pra do të avendosim në këtë sal të kuvendit për mbi ligjin e bugjetit për ndihmën financiare të cilat do t'ja u japim. Sot për sot Ministria e Shëndetësisë nuk ka pas mundësi ta ngrit se sa është ajo kosto, sepse nuk ka pas një koncept dokument. Ai do të arrihet në 6 mujorin e parë dhe më pastaj do të jemi të gatshëm që të dy palët përballemi me këtë. Sa i përket disa rasteve të cilët ngriti deputeti tjetër, në rastin e vizitës time në Stog, duhet kuptuar drejt. E para, pacientët kanë të drejtat tyre. Ju hyni në një institucion shëndetësor i cili udhëheqet nga personeli shëndetësor, por pacienti ka të drejtat e veta. Dhe unë e kumbrojt etikën profesionale të mira profesionistëve shëndetësor, cilët çdo ditë kanë punu dhe punojnë për me dhonë shërbime më të mira. Në qëfë se qëfarë do lëj profesionisti shëndetësor thët i kom lypë disa pare, por kom bo hajgare, qëtu qka ka profesionist shëndetësor i ka qitë në një pozitë keqe. Qëtu, e le më në këtë institucione shëndetësore. Më leo një veç pak, nuk i mundësi me bo shako, me thonë, ja kom lypë, nuk ja kom lypë. Ja kom lypë 3500 euro, pës ja kom lypë 3500 euro. Më falë, ka familje institucionet maja shëndetësore që i manë me punën e këtyre profesionistëve shëndetësore. Nuk i takon kur kujna. Është etik profesionale mos me bo shako me një diçka që është shumë serioze. Sepse, nuk ka me rëndësi, mënyrën e komunikimit me pacienta duhet me pas të regullume me një kod moral etik. Dhe unë, ku me mbrojt, se cilin pacient, qyshe ku mbrojt, se cilin mjek i cilit i denigrohet integriteti tina. Në minut, unë pju të regojt diçka, në minut, unë dëgjova, nuk ka mundësi në një shëndetësi, të angrisim shëndetësin duke konsideru se jem për një nënozë se për tjetër. Jem për të dy partë, edhe për profesionist shëndetësor, por ata cilët punojnë në mënyrë të ndershme që respektojnë, thot disiplina, që është ka mundësi me dhonë shërbim mjekësor, kur nuk rrinë pe orës 7, rrinë dhe i nora 1, e nora 1 është kanë shpe. Jo, ja, këmë nuk disiplinë në është e vërtetë,
Jo marrë me atë punë e kumënu disiplinën. Nuk ka shërbim shëndetësor pa disiplinë. Sot, unë e kumë vizitu dje masë orës 3, tha ndrejsh trafiku, po veç nuk pashtë dhe trafiku bëllë, e jo ndrejshë shumë sene, po shëqyr qa trafik, që diçka pas mi ndrejsh, pra. Po, unë e kumë qenë dhe pëtëftoj shko në kirurgji invazive, dje kam qenë në orën 3-4, o fut një pacient në kardiokirurgji invazive, dhe o shfut një pacient i cili në ora 4, duke o fut mena familia vetë, na e falendrejke, personelin shëndetësor, jo mu, personelin shëndetësor që sot po ipët një shërbim i cili nuk ka ekzistu. Ndoshta ju duket pak, sepse pritjet në të mëdha, dhe mu më duket pak, gjdo më nxes gjohem, thëmë ndoshta s'kim bo bëllë, ta fillojmë bojmë edhe ma shumë. Edhe unë e di që ju një aleatin ndryshimit matë malë, gjithë këtu e në aleatin ndryshimit matë malë. Mirë po, një mungjes e madhe një sistemi që ndryshëm, një mungjes në gjithë shka, na ka bo me punu në se cilin pik mi qelë, ndështë a 50 fronte. I kemi qelë gjitha frontet me mujt me pa një ndryshim matë malë. Si në sistem të qëndrushën financiarë, si në sistem të furnizimit barnavë, si në personel mjekësorë, gjitha këto investime do të shijen mujt e arshëm. Edhe njerë për ju thëmë, në ju do t'jem i drejt për drejt, do t'jem shumë i qartë. Ju lutem, ta mbrojmë sisteme shëndesur gjithë. Nuk ka mundësi asë një mjek qoftë akademik, qoftë infermier ose punëtor, qëfarë dhe tjetër. Ta mbroj me dini, veç që ka UK-ja, i ka në cilin vetë formunimi e 950 disatën. Generata e generata kam punu aty, nuk i takon kërkojna me hudhë poshtë. Unë e ka mujtë me qenë studenti maj mirë, mundët me qenë personi maj mirë, kirurgi maj mirë, nuk e një. Nuk e kumë njoftë, nuk e kumë po personalisht, nuk e një asë një. Jo më gritë, ku më thonë, nuk ka reformë shëndetësore për pa u ngritë pagat e punëtorve shëndetësorë. Nuk kem mundësi milion në mënyrën që kemi milion. Nuk ka mundësi. Gjithë ne duhet më ngritë me thonë, nuk ka mundësi një mjek specialist që futet në operacion, rrinë të nditë në operacion të paguat 630 euro. Oshtë e pa drejtë. Do më thonë, jemi të ngritëm për ta, për punëtor shëndetësorë, për pacient, për gjithë sistemin e shëndetësisë. Në këtë synim tonin, asë nuk do të ketë lëkundje. Asë do t'i bëj favore kërkojt, po në anën tjetër asë nuk do t'a të lëraj askën. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi tri kërkesa për replik. E para është Armen Semaj. Faleminderit, kryesues. Unë nuk do t'a quaj replik, duke marrë parasysh tema për çka po flitet. Asë njëherë, asë si deputet, nuk do të kisha ngritur, po mës të kisha kuptuar situatën e rëndë që është atyre prindve dhe mënyrën e trajtimit dhe deri tanishën. Nuk po flasë sot, po sot ju jeni minister, dhe kërkesat e fundit ju kanë adresu juve. Po ma e pak ta e mundshme që ka mund bëhet është që t'ju sigurohet një reparti veçant në klinikën e pediatrisë. Ma e pak ta, do me thonë edhe ma shpeta që do t'ishte e mundshme. Pjesa tjetër, zëtë ministrë, kënë dëgjojmë gjithë ditë që hudhen tonelata barna për shkak të kalimit e afatëv, kur kemi ndëgjua dhe kemi ngritur nga kjo parlament me mira ton që skadojnë për shkak të aty në kompromisëv që bëhen njërë klandestine dhe korruptive nga kjo sektor, atëherë më të vërtet, une edhe njëherë, vetëm në anën humane, po ju lusë si prindë, që ta trajtoni këtë qashtje mrena dite, është e vëndshme mrena 6 muajve dhe përgatitja koncept dokumente. Tash mu kujtua që kostja mujore është 1.600 euro për një familje. Dhe paramendoni cila familje mund të përballoj në Republikën e Kosovës një kost të tillë pa dorën e shtetit. Faleminderit shumë. Ministri donë sqarim shtesë. Armen, faleminderit mas pari që për ngritë, si që është e para arsyn kërë e thash është për smundjet, konceptet smundjet rralla, nga se ju e ngritët njërën dërë smundjet, të cilat janë mirë, por në atë nuk duhet me i arsyn, pëse e thamë është një koncept për arsyn se e ke një familje, do më dhomë, për një smundje, mirë po janë në smundje tjera. Ne duhet t'i trajtojmë në mënyrë të barabartë të gjitha, në mënyrë që t'ja u bëjmë zgjidhen të gjithave. Sot ju me siguri keni një kërkes nga shoqata. E di që Blerta Deliu po ashtu e ka ngrit para disa ditev të njëjtën. Mirë po ka dhe së mundi tjera të rollat të cilat ndoshta nuk kanë arrit endet të kju, ose të Blerta, ose të një deputet tjetër. Pra ndaj na vynë një koncept dokument që t'i qasemi në një mënyrë
sistematike të gjithve, t'ja u japëm një shërbim që ju mungon. Kostën cilët ju e ngritët, është realitet në Kosovë. Jo vetëm ajo kosto. Çdo kosto mjekësore e cila bëhet në Kosovë e ka varfru popullin e Kosovës për vite të tona. Po më vjen mirë që pegjim një konsenzus përbashk, ju po theni që është koha e shkurtër, do të bëj çmos që ta zvogloj atë kohë, pe marr si obligim, ta zvogloj atë kohë, do t'ju njoftoj, sidomos juve dy deputetëve që jeni marrë me këtë çështje, po edhe shoqatën, ta shohim se si është mundësia që ti qasim në mënyrë të përbashk, edhe kuvendi, po edhe qeveria, ta bëjmë zgjidhjen sa më shpejt që është e mundur. Kështu që qëndroj në dispozicion dhe do t'ju njoftoj shumë shpejt për këtë punë. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Haxhi Avdyli. I nderuar ministër, unë si profesionist shëndetësor duhet ju them që punën që jeni të bënë shpeshherë është punë që ndoshta nuk është në nivelin e juaj. Ajo është nivelin e menaxherëve. Shkoni të vizitoni pacientët në shtëpi, shkoni para dyrëve të reporterëve, tregoni çu kanë filluar me bisedu me pal. Dhe nëse e lexoni detyrat e juja janë politikë bërja, janë strategjit e shëndetsisë. Ju mas pak të jeni të marë me strategjin ka do tjetë shëndetsia në 4 vitet e ashme, ka do tjetë shëndetsia në 10 vitet e ashme. Ju përfundimisht keni heqë në dorë nga sigurime shëndetsore, ajo që është reforma ma e madhe në shëndetsi. Përfundimisht keni heqë dorë. Sistemi informimi shëndetsor është para kolapsit, ju e dini shumë mirë që kanë qenë disa hapa në vitet e kalume, nuk ka arritë të bëtë sa duhet, por tani sistemi informimi shëndetësor është duke kolabuar edhe faktikisht si halkë e parë e sigurimi shëndetësore ajo po dështën. Dhe tani po mirini me disa qështje dvoglat të cilat janë të rëndësishme, nuk janë parënësishme, por ato madhore, ato reformat e mdhaja gjithë mbashme që du të angazhomi si ju, si ne, si komision shëndetësor, si depotet, si institucione shëndetësore, gjithë që të abojmë atë reformën shëndetësore, është duke ngecë. Dhe kjo është aja qështja për cilën ju duhet sot dilni edhe të nga tregoni neve këtu, e ju mësë të nga foni për disa raste individuale të cilat janë të rëndësishme. Nuk pëllat që askushë nuk janë të rëndësishme, por janë dysore para asaj për cilën ju jeni thirë si ministrë dhe si qeveri që ta bëni reformën e thellë shëndetësore. Dhe reforma thellë shëndetësore nuk ka me ndodhë me këtë qeveri, po shijet, sepse nuk i keni kapacitetet edhe si qeveri dhe nuk i një të gatshëm ta merë një barën e kësaj reforme për vitet e ardhme të cilët duhet. Faleminderit, kundër replik ose sqarim si doni ministri. Interesant shumë. Reforma nënkuptën na me shkru një dokument strategik shumë mirë, me lonë në raft, me orna qëtu, me reshu plok, edhe qytetari apet mësë me pos borna, apet mësë me pos shërbim, apet muen pe barnaturës në barnature, apet muen në për klinika, më falë nuk jëmë për qasi reforme. Së jëmë, unë jëmë për me menagju një sektor i cili nuk jëmë për reforma me prodhu dokument e milion aty, me nënshkru, me që dorë në amlje dhe qeverisë, si ju këtu në kuvend, edhe na qytetarë në apet me pas me shpenzimet matë ljarta në rajon. Shpenzimet matë ljarta në rajon. Që fëshfar reforme për të vynë tjetër? Qëfar reforme në qëfse ti nuk e kriju një sistem të qëndrushëm të furnizimet me barna, po më thume të abo një koncept dokument politikë bërjes? Jo, Ministria Shëndetësisë ka ronë në kolaps përshkak mungjesës menaxhimit. Përshkak, nuk e fajsej një njeri, kur nuk e kumë fajsu një njeri. A sot nuk e fajsej një njeri. Sepse ka qenë zingjiri shumë gjërav. Në atë zingjirë, unë jëmë duke menagju se cilin zingjirë me atë sëmë lejon kapaciteti jemë funksional, institucional. Dokumenta na i kanë mush raftet. Kejtë dokumenta ka ministrim. A din sa strategia sektoriale u bu. Po ju, punëtorë shëndetësorë, më lejoni një minutë, punëtorë shëndetësorë, ju që jeni këtu, nuk keni infuzione, nuk keni kanil, nuk i sistem, nuk i kur gjë. Qëka për më fëllë një mu për reformë? Qëfa reformë më vynë mu tjetër? Une, do më onë, një minutë tash, një minutë. Gjitha këtu, tash, e kemi ngritë, nuk kemi gjithë asë një sistem. E kemi ngritë një sistem, e përmenë e sistemin informimit shëndetësorë. 7 vjetë projekt. 7 vjetë projekt është. Halo, nuk u bo një hapë. Une, këtë paktën ku me vendosë, ja a ne, ja kënej. 7 vjetë projekt.
është bu hapi pilot projektit, mësme mitë në asin, o bu pilot projektit, pa një vendimarje të madhë. Edhe një minutë. Pali mjep, fondi sigurimi shëndetësore, shiko, fondi sigurimi shëndetësore duhet më kuptu drejt, nuk ka reform në shëndetësi, është financim për njerës të cilët nuk ka nevoj mi marë. Dhe fondin e sigurime shëndetësore ju këmë tregu që për 2 vjetë do të aboj funksional. 6 mujë në kalu, më kam jetë edhe 1 vjetë e gjysë. Edhe, do më në gjitha këtu, që ka për i thëmë, do t'i shini në praktikë. Nuk do të vi me dhonë dokumente strategjike të moja, po do të punoj për atë popull i cili sot pagun mas shumë t'i nga gjepi vetë, dhe në anën tjetër do të punoj edhe për gjithë punëtorë shëndetësorë, me au rritë rogat, me au ndrejsh kushtet në punë. Falemderit shumë. Falemderit. Konsideroj që edhe kjo qështje ka përfundu. A, zoti Paleka e ka kërku fjallin, falni edhe këj minister, ta është vishë me palin muni me repliku. Inderuar nën kryetari kuventit, zoti Haliti, kryeminister zoti Haradinaj, ministra, deputet, qytetarët Republikës Kosovës. Për çështjet e ngritura, s'pari ju falemderoj deputet në ndëruar që ma jep një rastin që t'ju përgjigjem. Deputet Emilia Regjepi e shtroj një qështje me rëndësi jetike për aton, rruga si që quem na në Ministrit e Infrastrukturës, është R115 që ka gjatësi për afërsisht 30 km dhe fillon nga Prizreni deri në Preval. Ajo që une e kom trashiguar, është të vërtet dhe me të drejtë të thoni, që në fushata zdoherë kanë ardhë, edhe kanë bënë tunele, edhe kanë shtru rrugë, edhe kanë sanu gjendjen, mirë po asë një veprim nuk është bërë deri me sot. Ne jemi në procedurë dhe unë shumë shpejt, ajo lënd për dëshiruar tunelin, por ne do të kemi një fizibilitet, një projekt që sanojmë rezikun për qytetarët, që bëjmë të përdoshme atë rrugë dhe pa rezikje për vozicit. Pra ndaj tjeni të bindur që ne i kemi hy me përkushtim dhe kjo nuk do të ketë tunel, por do të jetë me kaskada që më të vërtet do të jetë në shërbim dhe do të ahjekim rezikun për qytetare. Kjo është ajo dhe tjetra po më vjen mirë që LDK-ja është në vendin ku vetëm mundet me akuzu, por që nuk mund të merë veprime që e damtojnë bugjetin e Kosovës si kur që e kanë damtuar. E shtrove zoti shefi grupit parlamentar ish ministri i financat një qështje që më kanë djërësit prej ditëve të para. Jo që e kemi krijuar ne, por e kom gjetë në tavolin për mos veprime të juja. Keni qenë edhe në antari Komitetit Drejtus ndërministror, që keni pas shumë takime, por asë njëherë nuk keni marë vendime. Dhe tjeni të bindur që për çdo cent të taksa paguzve qytetarve të Republikës Kosovës, do të jemi të vëmendshëm dhe asë njëherë nuk do të marë veprime që e damtojnë bugjetin e Kosovës, apo e damtojnë atë bërthamen bugjetore si kur që keni rezikuar që bugjetit Kosovës, jo 14.8 milion, jo 6.3, po shumë e shumë ma te për t'i kushtoj për mos veprimet e juja që janë plurosur në sirtarët e Ministrisë e Infrastrukturës. Dhe për menagjimin, po e shifni për damet pa përfunduar projekti, e kemi në vetërnik, shkoni, shqiqoni muret, qysh rënohen. Ska nevoj me ndërjuhiq, por me punën e juj, me qeverin e juj, i keni këto
dam shpërblime që i kushtojnë miliona Kosovës. Shko këqyrë në rrugën në Koshare. Shko një këqyrë në. Pa i bo një vit, vetëm o shka për derë. Shko një murin, ka shkojsh për Kjev. Shko një shqyqane dhe sa miliona ju. Prandaj, për mos veprimet, për projektet që kele shko, kemi arë në gjendje, apo ta kolapsojmë bugjetin e Kosovës. Dhe në këtë drejtim, unë e kom gjetë të trasheguara. Ne kemi 6 muaj qeverisje dhe projekti Bechtelenkes, i rrugës Arben, autostradës Arben Gjaferi, e kemi trasheguar. Nuk keni kryer obligimet e juaja në vitin 2014, 2015 dhe 2016. Prandaj, mos mundoheni ta hulni fajin dikun tjetër, ja pafshi hajrin fajin, por unë nuk do të vej në nshkrim që ti përmisoj gabimet e juja. Dikush do të miret me këto qështje dhe janë organet e drejtësis që shumë shpejt do të miren. Faleminderit. Faleminderit. Janë 3 replika, ose 3 pyetje shtesë, zotë ministër. Është Hajji Avdyli, Elmire Qica, Emilia Regjepi dhe Lutfi Zharku. Fjallën e Hajji Avdyli. Faleminderit kryesor, unë vetëm edhe për zotin Zharku. A don për Zharkun? Atëherë. Okej, në rregull. Zoti Reqica. Faleminderit zoti nën kryetari i kuvendit, përshëndetje kryeministër, kabinet qeveritar. Deshta veç një çështje që më bëni përshtypje gjatë këtij debati. Mendoj u bën një debat shumë i rëndësishëm për shëndetësinë. Dhe besoj ka qenë një debat shumë konstruktiv dhe mendoj që ka qenë një debat më i mirë sot debatet cilat i organizojmë me nënshkrimet 6 deputetve ose 20 deputetve. Kisha pas dëshirë që edhe deputetet edhe vetë ministri, zoti Ismaili, ta kenë parasysh të që do duhet komunikuar me deputet, po deputetet duhet të ofrojnë zgjidhje që janë të nevojshme për qytetarët. E kemi shëndetësinë ose e kemi pas shumë një gjendje të rëndë, më thamë shumë gjendje të keqe, ka lëvizje, po do duhej ne të gjithë bashkërisht, opozit dhe pozit, që t'i ofrojmë ato që fara është e mundë në njërë që dalim nga kjo situatë. Faleminderit, veç të deshta të them. Faleminderit, Emilia Regjepi e ka fjallën. Zahvaljëm se për... Faleminderit, zotë i kryesues, unë shkurt, ta falenderoj ministrin për infrastrukturë, zotin Palë, dhe qeverinë e Kosovës për prioritetin që kanë përcaktuar për periudhën e ardhshme të asaj rruge dhe pas gjithash ju falenderoj për faktin e prezantimit të dhënave të publikisht të cilat janë shumë të rëndësishme për qytetarët e asaj pjese prej Prizrenit deri në Prevoll sepse në fushatën e qeverisë parë janë parajush janë keq përdor qytetarët të ju premtue dhe tashti duhet të them se kjo është tokë e Rëshqice në atë teritori. Ju faleminderit. Faleminderit në kryetar, ministra të nderuar, kryeministër, kolegë deputet, vetëm disa sqarime për ministrin Lekaj, për çështën e rrugës që përmend deputetja Regjepi, gati ministër keni folë që shkum folëm para një vjetë. Do më honë që kur gjo, qatë të fjalli kam thonë edhe onë edhe ju, kështu që s'kemi shumë dalimi në ato, për posa asoj që onë jam thonë, kom thonë kam më mundu edhe ju më mundu, s'kemi kur farë dalimi në ato. Për qështën e Bechtel e kemi e zauru qatë shumë, që nuk po du mu qelë, po du këtë pytjën e fundit për rrugë që po pretendoni që janë kry pa keqë. E para, nuk në ndodhesh neve rrugët, kishë ndodhë edhe në Amerikë mërzur ura. Kishë ndodhë mas 6 dite mërzur ura, me shtate e qështje tjetër. Po, ase jemja, ase juja, nuk kemi kompetenca teknike. Nëse dojmë për mes drejtu këtë punë, e keni shumë tjeshtë, e ordoni sekretarin, me qitë prej pune, menagerin e projektit,
me i shkarku apo me qitë prej pune antarët e komisionit për pranim teknik, me qitë prej pune apo me suspendu antarët e komisionit që kam po punë shtes, dhe fundit natyrisht kompani që i kanë ndërtu që ato rrugë mos më jodhon kur tender. Edhe kjo punë kryet. Ju e tregoni vetin si minister që zbatoni politika dura, po deri sa ju nuk i merë një këto mosa ndaj atyre që kanë faj, nuk keni drejt me u ankun ndaj me e si minister. Faleminderit. Faleminderit, kundër replik zoti Lekaj. Zoti ish minister, nuk dua të replikoj, por tjeni të bindur që mund vje keq kudo që rëzohen edhe urat edhe rrungt, kudo edhe në Amerike dhe këtu. Por ne kemi një dalim saj për këtë asaj që procedura dhe marjes e vendime. Unë pajtoj dhe ne kemi ngrit komisionin prej ekspertve dhe pasi që të marrë konkluzionet e tyre, unë do të marrë veprime. Mirë po ajo që më ka shqetsu, pa u pranuar rruga duke u ndërtuar po rënohen muret. Dhe kjo është diçka një dalim shumë rënësor. Une e dije që ju nuk jeni marrë me çështje teknike. Asune nuk mirem. Mirë po një duhet ta dim që ne kemi përgjësin si qeveri e Kosovës që të kemi standarte taman që përpusen. Faleminderit, zonja Bali. Ju falenderoj. Shkurtimisht në lidhje me rrugën për Reçan, do të them se publikisht ta falenderoj ish ministrin me të cilin kemi filluar dhe ku të cilët ja kemi parashtruar kërkesën, si dhe ministrit aktuel që ishte që të fotografohet me lenë në rrugë para sa muajsh, dhe kjo është një rrugë me riskonte në Kosovë dhe kërkesa e koalicionit tim dhe ministrit Rasim Demiri është aty ma gjatë se 2 vjetë. Projekti ideor është kryer, zoti ministrë, këthe me siguri e dini, dhe për këthe jemi mëritor ne që kemi bërë presion në qeverin para para këpër edhe në jush, dhe kërkojnë nga ju ashtu si që keni premtuar të realizuar e rrugë që ashtu, dhe me tash asgjë nuk është realizuar, për dhe nuk do të thotë se ne nuk ishim aktiv, por përzgjedhja e qeverisë ishte si që është tash, dhe se koalicioni Vakat së bashku me ministrin Rasim Demiri kur nuk ka kërkuar të kërkoj atë rrugë, për asgjëherë ka kërkuar, dhe kërkojmë që edhe mendimin tuaj gjatë këtij mandati do të përfundohet, do të realizohet ajo rrugë. Faleminderit. Zoti Sali Zyba. Përshëndetje. Nga zoti Leka nuk kuptum dallimin prej deri tash prej funksionimit qoftë qeverisës, qoftë investime për kapitale, sidomos për autostradën që u përmend, gjendja në autostradën ekzistuese nuk është e mirë për me kriju investime, e sidomos investime të paqëllune në faktin që ka vazhduar njëta mendësia e qeverisës, e njëti investim me shpenzime të shumë fishë edhe më të mëdha, ndoshta në disa raste, e në veçanti me kompaninë e njëjtë dhe me mundësinë që nuk është dhënë konkurrentëve të tjerë në mënyrën tjetër. Prandaj zoti Lekaj, nuk këtu pat një bisedë me LDK-n, po nuk pat një sqarim për qytetarët çka është dallimi te autostrada juaj që po ndërtoni, qoftë në çështjen e aksit, qoftë me gabimet që i ka bën, e në veçanti po flas për mirëmbajtjen, për gjendjen që ka, për sanimin e dëmave që janë shkaktuar në autostradë. Ndërsa për ministrin e shëndetësisë, i cili për rastin që ka qenë KTV, për çe përmendni kolegu më parë, ne kemi pa dhe vizitën e tij te pacienti. Pacienti i cili është trajtuar në mënyrën që është trajtuar, ne kemi prej historisë të KTV-s, kemi pamjet dhe kemi deklarimin e të dëmtuarit për mënyrën dhe për korrupsionin. Ndërhyrja apo vizita e ministrit te pala në këtë rast te pacienti e kemi pa ato publikisht. Po na sqaron ministri, a ka procedurë zyrtare, meqense kolegu anku për pasojat që i ka pasur në këtë rast profesionistë shëndetësor, po për palën nuk e dim procedurën, a ka procedurë penale apo ndërhyrja juaj në këtë rast te pala kanë është ndërhyrje edhe ligjore. Ne nuk kemi hap debat tash për gjitha çështjet. Ne ja kemi dhënë fjalën dhe
për çështjet që i kanë ngrit ministrat, mundi me bë replikë nëse spajtoni, po tash me hyn debat thirrni ministrin, thirrni ministrat në debat, është drejta juvja, edhe zhvillojmë debat. Thirrni në interpelancë, edhe keni të drejtë dhe më shumë, sepse keni 2-10 minuta. Këto janë rregullat në parlament, se e kemi të kalu çdo normë të asaj pikës parë që e kemi të ndryshme, kështu që unë mendoj që mjafton me kaq se di gonja e ka dhe kjo një pyetje. Në rregull, gonja e ka, Ganimede Mustive ka një pyetje. Jo, zoti kryesues, veç deshta me thonë çfarë kuptimi ka që na të bojna pyetje parlamentare me shkrim hera tjera, kur pej një shkurti pres mi a drejtu një pyetje ministrin, ndërsa na po fillojnë asët me pyetje parlamentare direkt, tjetër herë nuk morru mund me shkru, po i pysëm direkt ministra në seancë. Prej një shkurti pres mi a drejtu një pyetje ministrit të shëndetësisë. A të ka ardhë ministri, po? A është këtu ministri? Atëherë konsideroj që këto çështjet e ndryshme sot ishin të gjata, kemi shkel pothuajse për gati 1 orë e gjysmë më shumë kemi zhvillu debat dhe kemi bisedu, nga një herë është mirë nështë kështu me bo me bashkë bisedu, po me afat ma të shkurt, pak minutash më të vogël. Po kalojmë në pikën e 2-3 të ditës, që është pyetja me rendi pika me pyetje të deputetëve. I dim të rregullat të gjithë. Deputeti Arbrien Agov si pyetje për ministrin, kryeministin Ramush Haradinaj, kryeministri këtu kës pas ka dal. A do në prit ku është zonja Nagovci? Asë kjo së është. Deputetja Drita Milaku, pyetje për zëvendëskryu ministrin Begjet Pacolli. Zonja Milaku, a doni me bo pyetjen? Zonja Milaku, pa fjallin. Me qenë se nuk është kryu ministri edhe zëvendëskryu ministri, atëherë e lanë kur vjen në momentin kur është këtu. Regu. Deputeti Ismail Kurteshi, pyetje për ministrin Skënder Reshica. Po lexoj se prej 10 orë dikon këto pyetje, po bëhen më, po ju kalon aktualiteti. Zoti ministër, shumë kontribut dhënës që kove të fundit po pensionohen, nuk po marrin pensione sepse nuk i kanë 15 vite të plota përvojë pune para lufte. Shumë prej tyre, këtë kusht nuk po e plësojnë për disa muaj. Ka raste që ju mungojnë vetëm disa ditë. Këtyre qytetarve po ju humbin 13, 14 e ma shumë vite kontribute për disa ditë. Pyetja ime është kjo. Në cilin ligj po e bazoni mohimin e të drejtës për pension të këtyre qytetarve që kanë paguar kontribute për shumë vite? Zotë Ministër, Reshica, keni fjallën. Faleminderit Zotë Nënkryetar, i nderuar Zotë Kryeministër, të nderuar deputet, të nderuar kolegë ministra, i nderuar deputet Kurteshi. Çështjen e pensioneve kontribut paguse e kemi identifikuar më njëherë me të marrë mandatin, por para se të flasë për masat që do të ndërmerën, po ju prezentoj në mënyrë kronologjike se si ka rrjedhur procesi sistemit pensional në Kosovë, veçanërisht atij kontributiv. Sistemi pensional në Kosovë ka pas ndërprerje të plot në fund të vitit 1998 dhe deri në vitin 2001, pensionet në Kosovë nuk janë trajtuar me ndonjë ligj apo dhe rregullore të veçantë. Kështu që në dhjetor të vitit 2001, unë MEK nxjerr rregulloren 2001/35 mbi pensionet në Kosovë, ku trajton vetëm pensionet obligative të cilat kanë përfshirë 2 format të pensionit, pensionin bazë dhe pensionet e bazuara në kursimet individuale.
në bazë të së cilët nuk është paraqitur pension kontributiv ose nuk janë njohur kontributet e para luftës. Në vitin 2007 është ndjerë udhëzimi administrativ numër 11/2007 për zbatimin e vendimit numër 13/277 të qeverisë së Kosovës, i cili ka pas për qëllim rritjen e shumës së pensioneve, dhe në nenin 3 të këtij udhëzimi janë përcaktuar kushtet dhe kriteret e përgjithshme për përfitim në rritje të pensionit bazë. Shfrytëzuesit aktual të pensionit bazë dhe personat të cilët në të ardhmen do t'i aplikojnë për këtë pensione, për këtë pension, për të përfituar në këtë rritje, sipas vendimit të qeverisë numër 13/277, duhet përmbushur këto kushte dhe kritere të përgjithshme. Po citoj. Parashtruesi i kërkesës duhet të ketë moshën 65 vjet dhe minimumi 15 vjet stazh të sigurimit pensional. Dhe këtu ka qenë piknisja e ndarjes së pensioneve në bazik dhe atë kontributiv. Gjithashtu edhe udhëzimi administrativ 15/2009 për rritjen e pensioneve për zbatimin e vendimit të qeverisë numër 02/51/93, kushtet dhe kriteret e përgjithshme për përfitim në rritje të pensioneve bazë, pika 1.1, po citoj, parashtruesi kërkesës duhet të ketë moshën 65 vjeçare dhe minimumi 15 vjet stazh të sigurimit pensional. Në vitin 2014, është aprovuar ligji 04/L/131, për skemat pensionale të financuara nga shteti dhe poashtu me këtë ligj, si pas neni 3.1.5, citoj, pensioni kontribut pagus i moshës, pensioni regullt mujor për qytetarët të punësuar në Republikën e Kosovës të cilët i kam paguar kontributet në ish fondin pensional të Kosovës, para datës 1 janar 1999, si pas dispozitave të ligjit për sigurimet pensional dhe invalidor, numër 011/24/83. Regjia, edhe 2 minuta. Gazeta zyrtare e KSAK-s numër 26/83, e të cilët i plotësojnë kriteret e parapara me këtë ligj, dhe neni 8, kushtet dhe kriteret për njohjen e të drejtës në pension kontribut pagues të moshës. Pika 1, 1.1, 1.2 dhe 1.3, po i citoj, të drejtën në pension kontribut pagues të moshës se realizojnë të gjithë personat të cilët kanë shtetësi të Kosovës dhe të cilët, pika 1.1, kanë mbushur moshën 65 vjeçare, pika 1.2, duhet të ketë stazh pensional kontributdhënës si pas ligjit për sigurimin pensional dhe invalidor numër 019-2483, Gazeta Zyrtare KSAK-s 26/83, para datës 1 janar 1999. Dhe pika 1.3, që ofrojnë dëshmi të vlefshme mbi pagesën e kontributeve si pas dispozitave të ligjit për sigurimin pensional dhe invalidor, po citoj përsëri Gazeta Zyrtare KSAK 26/83, para datës 1 janar 1999. Sidoqë të jetë, ky kriter kam penguar shumë qytetarë të Republikës së Kosovës për të gëzuar pensionin kontributiv, dhe këta qytetarë që këtë kriter nuk kanë arritur përmbushën për disa muaj, por ka edhe raste kur këtë kriter nuk kanë arritur përmbushën edhe për disa ditë. Si ministër kam takuar dhe kam marrë shumë shkresa nga qytetarë. Kemi analizuar legjislacionin në fuqi dhe kemi vërejtur se vendit i duhet një reformë pensionale, ku do të përfshiheshin një ligj të përgjithshëm të gjitha skemat pensionale. Gjithashtu në këtë reformë, për hir të rrethanave të kaluara dhe njohjes së kontributit të atyre qytetarëve, të cilët pa dëshirën e tyre kanë qenë pjesë e largimeve nga puna dhe nuk kanë mundur që për një periudhë të shkurtë të kenë 15 vite kontribut të paguara ose sigurim pensional, ky prag të rivlerësohet, por janë duke u analizuar edhe modalitete tjera së bashku me ekspertë të fushës dhe kjo do të konsiderohej një paqe e madhe sociale dhe një njohje djersës së derdhur të pensionistëve. Faleminderit, pyetje shtesë. Po. Zoti. Faleminderit ministër për që më citut gjitha këto ligje, po esenca o kjo. Njerëzit që i kanë pa një ditë 15 vjet nuk ka drejt kërkosh me avmohu kontributin dhe kjo shkelje drejtave njerit është pa drejtësi dhe këto ligje duhet me u regullu dhe duhet me ju dhonë njerëzve pension për aqë sa kanë kontribu. Ai që ka kontribu 14 vjetë jepja për 14, ai që ka kontribu për 8 vjetë për 8, po jo nëse ke kontribu 15 vjetë e mërë të plot, nëse ke kontribu 14 vjetë e 364 ditë nuk merë hesh. Kjo është
diçka që duhet shpejt eliminohet dhe kjo reform duhet me ndodh sa ma shpejt, sepse njerëzit, sidomos ata të moshës për cilën po flasim, nuk kanë edhe shumë kohë me prit. Prandaj, ministër, apo e kuptoni që në këtë form po e shkelni një të drejt elementare të njerëzve dhe po ju bëni njerëzve pa drejtësi? Faleminderit, zoti ministër. Zoti deputet, si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale nuk po bëjmë asgjë, po po zbatojmë një ligj i cili rregullon skemat pensionale të financuara nga shteti, që është miratuar nga ky kuvent 2014. Dhe unë e them, ky kuvent në vitin 2014 ka pas mundësi këtë padrejtësi që ne sot bashkërisht të gjithë po kualifikojmë kështu, ta përmirësoj. Nuk është bërë. Ne kemi trashëguar këtë situatë dhe me të marrë mandatin kemi filluar dhe kemi konkluduar tashmë që këtij vendit i vyni reformë pensionale. Dhe nuk është e lehtë bëhet kjo. Ne në agjendën legislative të këtij viti kemi paraqitur dhe jemi duke punuar. Tashmë grupi punues ka bajtur disa takime dhe kemi filluar të nxjerrim në tavolinë ide dhe analiza se si do t'ja bëjmë me reformën e sistemit pensional në Kosovë. E dim që nuk është e lehtë, e dim që është shumë punë për të bërë, por jemi duke punuar në këtë drejtim. Faleminderit, zonja Arbrije Nagov, si pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj. Faleminderit, kryesues. Zoti Haradinaj, në mbledhjen e qeverisë së Kosovës datë 22 janar 2018, e keni filluar me një minutë heshtje për vrasjen e Oliver Ivanovicit në veri të Mitrovicës dhe vdekjen e veprimtarit Yunus Musliu. Përderisa Yunus Musliu ishte veprimtar i njohur, komandant i ushtrisë çlirimtare në Preshev, Medveç dhe Bojanovc, Oliver Ivanovici ishte i dënuar me 9 vite për krime të luftës të kryer gjatë viteve 1999-2000 ndaj popullatës civile shqiptare. Pra, ishte një kriminal. A mund na tregoni, zoti kryeministër, a ishit në njëri të veprave për cilat u shpall fajtor Oliver Ivanovici? Pra, sa ai kishte urdhëruar vrasjen e shqiptarëve civil në Mitrovicë me 14 prill 1999? Dhe po ashtu, a mund na njoftoni se çfarë keni ndërmarrë për të zgjidhur rastet e personave të pagjetur, kur dihet se akoma edhe sot mbi 1600 shqiptar janë të zhdukur? Po ashtu, a mund na tregoni, ju lutem, se sa këshilltar keni në kabinetin qeveritar dhe cili është profili profesional i tyre, sepse ish dashur që sa pako ata t'ju këshillonin për veprimet tuaja. Faleminderit. Zoti kryeministër Haradinaj, e keni fjalën. E nderuar zonja Nagaçi, deputete Nagaçi, në hapje të mbledhjes qeverisë zhvenit atë ditë, kem pash një ngjarje tragjike që ka shokuar Kosovën, vrasjen e një kandidati për kryetar komune. Pra në bazë të ligjeve në fuqi, të njëjtat ligje që ulemi edhe në këtë parlament edhe në komuna, me të njëjtat ligje është zgjedhur zoti Hashkuka, kryetar komune, i prezant, zoti Oliver Ivanovic ishte kandidat për kryetar komune. Pra kjo është e vërteta e ligjeve e realitetit tonë. Shikuaj të këshiri dënum shkallën e finalat, prema, që shquhet ajo, me sigurisht kishë mujtë me kandidu. Tani, ne mujtë me e pa nga cila do perspektivë, po realiteti o kë, me këto ligje që kemë qeveri, parlament, që jemi zgjedhë, po as tyre ligjeva ishte një kandidat për kryetar komune, i vramë, njërë tragjike, ishte lajmë tronditës për Kosovën, për opinionin, ndërkëmtar për komunitetet, besoj. Edhe sjellja e qeverisë vendit në këtë rast me një nderim për një kandidat për kryetar komune që s'kish fitu, nuk besoj që është në një shkelje e ndonjë, po e quaj ashtu, ndjenje shqiptare të traditës, të respekta, që ka të koftë, ose të ligje, ose mund tjetë e pëlqyshme, pa pëlqyshme, dhe ka që ka me u thonë, që unë e di që ka pas pikpave ndryshme për sjedhjen e tij në kalumen ose proceset gjyqësore pa përmbyllura, edhe nuk po hyj më shumë në debat, po kjo është e vërteta pse e kem bo. Nikosisht respektin për zotin Yunus Musliu i qeverisë vend nuk është praktike zakonshme, po ai kaloi një periudhë vështirë në Çerim, kërkoi ndihmën e Kosovës, ishte një farë periudhë e çuditshme dhe ishim të involvuar edhe ja dhamë atë kujdes. Ati mendoj se ajo është në rregull dhënia e kujdesit dhe nderimit, po nuk kishte me i bo analogji njëjë dhe tjetrit, se janë perspektiva tjera. E te numri këshilltarëve fërvesh nuk e di sa janë.
po me sigurin web faqet të zyres kryeministit janë gjithë profilin i kanë, nëse si kanë qitë në web faqe, komi obligu me i qitë. Disa janë këshiltarë me pages, disa janë pa pages, tjashtëm. Shumica e këtyre janë njerë që e hetojta, ata një interesim me i përkra agendat e qeverisë të venit. Është praktike qeverive me marrë dhe këshiltarë të hujë, pra ekspert e njerës nuk ke marrë rende. Unë kujtohet në vitin 2004, kom pashkua zunë njerës për USAID-it, për UNDP-s, për USB-s, pra qeveria Amerikane ka pas pagu, kësaj radhe ende jo, po e marrim për krajën e USAID-it, pra në këshillon USAID-i, në këshillojnë dhe mekanizma tjerë, pagat i kanë shumë tullta, që që dini, janë vërtet pagat jotë, të teqme me këshilu një kryetarë qeverie me një pagë qëfar është të gati e pa kuptimit. A kënë trija është totali kjo në fali, falem dirit. Falem dirit, pytje shtesë, Zoljana Govci, regjia. Falem dirit. Zëti Kryeministër, pytja ime për këshiltarët kishtë të bënte me faktin se edhe nëse ju nuk i keni qeni vedishëm për veprimin që i keni marë, është dashtë ju këshilojnë këshiltarët e juaj. Pra, nuk kemi asgjë kundër, mendoj që keni bërë mirë, që keni nderuar zotin Jonas Musliu, por problemi është se nuk mund nderoni në të njëjtën kohë një veprimtar të çështjes kombëtare dhe një person të dënuar për vrasjet e shqiptarëve civil në Mitrovicë. Dhe pyetja tjetër kishte të bënte se çfarë keni ndërmarrë për të zgjidhur rastet e personave të pagjetur, sepse akoma edhe sot mbi 1600 shqiptarë janë të zhdukur dhe kjo asnjëherë nuk ka qenë temë e bisedimeve në mes të qeverisë tonë dhe qeverisë së Malit të Zi. Qeverisë së Serbisë, më falni. Zoti Radina e keni fjalën. Më falni që pjesën për zhdukur nuk e përfshina se zdeshta me lidhë në qëtë kontest, se beton dhejten së po di qysh lidhët qështja zhdukurve, e këshiltarve, e Ivanovicit, edhe Jonuzit. Nështë atje edhe në ma mirë, zonja Nagovqi, une e di që është një zhdukurve, se jam i një zone që ka shumë zhdukur, jë marrë me ta prej ditës një, ta shajkohë dhe rishat, është dëtyrë e shdo njeri, qoftë dhe mosë, jo veç shqiptari, po shdo njeri që jetën këtë vend, edhe për koincidencë me ju shat, po s'ja u kompruat raport, nesër me sigurie prezentojnë, kemi përgatit një raport që ka ndohë për qëshin e të pa gjeturve, zotëria Jallu kanë besoj gjatë ditës nesëm e prezentan, është një punë intenzive që po e bojmë këtë temë. Nështë ta i një ndjeni që ka plët mbetje mortohet pa identifikume në Kosovë, minisë që ështu, po punojmë për aftësimin e institutit forenzik, e shumë që ka dhe. Saj për këtë kësaj të Oliverit edhe të Jonuzit, une respektoj qdo njeri që ka parime, që ka bindje, veç falcin se marrë vesh për besë. Faleminderit, Zoti Gjelal Sfesla, pyetje për Kryeministin Ramush Haradinaj. Faleminderit, Kryesus. Zoti Kryeministër, deri më tani janë bërë 4 mbledhjet përbashkëta me disë qeverive të Republikës së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Nga mbledhja fundit e mbajtur në Korçë, më 27 nëntor 2017, ju njoftuat se u nënshkruan 12 marrëveshje. Pyetja ime është kjo: deri ku kanë mbrit përgatitjet për jetësimin e tyre, dhe a mund t'ja përcjellni për informim kuvendit, deputetëve, tekstet e plota të këtyre 4 marrëveshjeve dhe 8 memorandumeve, si dhe marrëveshjet e nënshkruara nga qeveria Mustafa dhe qeveria Thaçi me Republikën e Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit, zotë Kryeministër, e keni fjallën. Kapaciteti për me punu e bashkë me Republikën e Shqipërisë, qeverisës, ekzistan, por nuk është asë në zbatim. Nuk ka ndohë mjaftu, se në kalumën e menoj asë tash jo. Ekzistan një ndjenje mirë, ekzistan një vullneti madhe, ekzistan një, por praktikisht, ka disa poquja shto qalon në disa aspekte. Të gjitha marveqet që atëherë që jo nënshkruve dhe rishat, ato është dasht, nëse s'ka mrit e i tash është dasht me mrin parlament, me i pas parlamenti, e do të kërkoj që me ju dejtu pra me shkresa, me jarë deputetve,
Donë, ndoshta evaluim të mrenqëm, pse ngec zbatimi, pra i të dy qeverive, nuk menoj vetëm i Kosovës, edhe i qeverisë Shqipërisë, donë një vlerësim i mrenqëm pse ngec zbatimi. Është hapë shumë debat për hekin e doganës në Morinë edhe për vendosin në Durrësë. Për shembull, nuk ka njeri që s'ka qef me pas sa ma pak ndalesa. Jo veç përse jemë shqiptarë, a ne e kënej, me respekt edhe për komitetë që jetojnë këtu edhe atje, po hekja ndalesave ekonomike, ka thonë me njëra shkryministi Rama që në qindra vjetë pritje më nda një viti për ekonominë, edhe ne jemi për, mirë po kishtë disa implikime bugjetore për Kosovën në start. Edhe u dashke mu bo një përgaditje si mlohën ato implikime humbje, realisht, mungesa të hyrave, e du të me punu. Por, mendoj që është një interesin e qeverisë tonë, deputetëve të gjithneve që marrëveshjet e në shkruam ose të ramë e dakord të zbatojmë, po atë punojmë për marrëveshjet tjera. Në këtë kontekst, jemi duke përgatitur edhe një mbledhje me qeverinë, tash po dal për temën, ndoshta më falni, me qeverinë e Republikës Maqedonisë. Ka interes madhë për me shku për para në zbatim. Pra nuk është se nëse thellohet bashkëpunimi Kosovë-Shqipëri, nuk është kjo e drejtu me kundër dikuj, qofë në rajon, qofë më largë. Për kundër që është mirë në gjithë, sa ma shumë që ka bashkëpunim Kosovë-Shqipëri, edhe sa ma shumë që fokusohet në dy qeverit në këtë bashkëpunim, është mirë në gjithë rajonit. Faleminderit. Faleminderit. Pyetja shtes, zotë Svesla. Faleminderit, zotë kryeministër. Republika Shqipërisë e ka hjek lejen e punës për qytetarët e Republikës Kosovës atje. Kur do ta bëni ju të njëjtën, për shkak se është një rezultat i marrëveshjeve që u përmendëm më herët? Zotë kryeministër, fjalën e keni. Nuk kom rri mjaftushëm, kërkoj falje që s'kom rri mjaftushëm e hynë thelbë të kësaj që po të diskutojmë, jo se s'mi interesan, po na morën plot tema. Ajo që më ka bo përshtypje, shtetasit e Shqipërisë, qytetarët e Shqipërisë në Kosovë, kanë probleme të qëndrimit. Pra ma zërë është me marë një farë procedurët qëndrimit një shtetasit Shqipërisë se kushtetit tjetër, që është bukur e pa kuptim të kjo. Edhe kom pas rastet shumë ta që i kanë shfaqë të shqeqime, që është kati kundër drejtat njerëzve, jo drejtave përkatësisë etnike që jema ne e kënej, po është një absurd i madhë, edhe mendoj që mërënda nesh edhe Ministria e Rendit edhe mekanizma tjerë duhet me shërtu këto me njëherë. Na e kemi të njëjtin problem edhe me qytetarët e Luginës, edhe ata jënë pra kalojnë e për një terror të aqëvuj ashtu administrativ, për me mujtë me zhjelë një problem të punës, atë biznisit, atë të jetës, të që është e pa kuptim të dhe kjo. Mirë po, menoj që jënë shumica e tyre procedurave, ishte dashtë me shku me target, pra mos me marë një procedur standart që për gjithë, me kriju kategori specifike, dhe atyre kategorive qytetarve që jetojnë këtu, ose që operojnë, ose veprojnë, ose dojnë me punu këtu, pra me mujtë me ju kriju një procedur ma efikase, që me ju zbatu një drejt, pra drejta në lejet punës, në lejet qëndrimit, ose edhe në shtëqi, pra kemi folë për këte, e pse, me qenë se funksionojnë dy shtete, atëre, bënë edhe kja, me apliku, pra me i dhanë shtëqia, ati qytetari që kishë pas me plëcu një procedur, po që nuk është e egzagerume. Aktualisht janë procedura shumë shtira, kozate shumë e madhe, kalojnë e për shumë pengesha. Ki, për shumë thmi të qytetarëve të Preshevës që kalinë në Kosovë, po për shkak se prindi ka dytë të Preshevës, ka problemet jashtë zakonshme në, po e thomë, në egzistimin e vetë. Regjia. Faleminderit. Zonja Albulena Azhiu, pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj. Nuk është Albulena. Deputeti Sami Kurteshi, pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj. Jo, Sami Kurteshi nuk ka pas në një pyetje veç pas ka ardhë gabim. Në regull, unë e kam të regjistru me. Zoti Shemsi Syla, pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj. Nuk është Shemsi Syla.
Zonja Fitore Pacolli, pyetje për kryeministrin Ramush Haradinaj. Nuk është fitorja. Deputeti Imet Ramoni, pyetje për kryeministrin Ramush Haradinaj. Apo, Fitore Pacolli. Ko jam su me të patje nalt, ko kera ko për. Zonja Pacolli e ka fjallë. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Në marrëveshjen e 26 gushtit të vitit 2015, nënshkruar nga NATO nga ministri i jashtëm Hashim Thaçi dhe ministri për punë të brendshme Skënder Hyseni, shënohen të detajuara koordinatat e vijës kufitare midis Malit të Zi dhe Kosovës. Për këto koordinata dhe çështjet të tjera, Komisioni Shtetëror i drejtuar nga profesor Shpejtim Bulliqi ka paraqitur raportin ku theksohet se ato koordinata janë të gabuara dhe se Republika e Kosovës humb 8200 hektar. Pyetja është, cilat koordinata një qeveria aktuale e Republikës së Kosovës? Ato të marrëveshjes përgatitur nga Komisioni drejtuar nga Zoti Murat Meja, apo koordinata të cilat janë paraqitur në raportin e Komisionit Shtetëror të drejtuar nga Shpejtim Bulliqi? Faleminderit. Zoti kryeministër, keni fjalën. Faleminderit, zonja deputete Pacolli, do të thotë në marrëveshja e parë, ju dini, ka hash në kundërshtime të komitetit të ekspertve edhe të neve disa në politikë, për fatë me zhvillimet e matejme të qeverisë, është kryu mundësia, pra është kryu mundësia që me u trajtu edhe njëherë, që është gati një presedan, me u trajtu edhe njëherë materja, Komisioni Shtetëror i Republikës Kosovës është i kryesuar nga Bulliqi, po ashtu është i Bulliqit, më duhet me thonë disa herë, është i Kosovës, është i yni, i uj, ka përgatitur një raport me gjetura, ose me atë sa kam ri, me bashkue, dana, për gjendje generale, që të demarkimit ose të qenimit kufirit, edhe për mundësit që këj materiali jepë. Tani, kjo është edhe arsyja pëse qeveria e vendit i ka propozu parlamentit, ju faleminderit për respektin e juj, që kur votojmë marrëveshjen fjallë që dhe një e qeket, e cila është pjesë e ligjit, pra është i pari dokument, në pikën 3 kemi theksuar, që në pikën 2 pashtu të këti ligji, pra në pikën 2 të njëri 3 ose amendamenti 3, pika 1.2, tjetë edhe raporti i Komisionit Shtetëror. Mirë është që kjo raport të respektohet, s'ka nevoj me u zbe fuqia këti raportin këtë dokument, nuk i bënë shë raskuj, nuk bënë dame, vetëm e mundëson, nëse eventualisht, po thomunë që po e zomë që i kanë pas dhejt, nënshkrus të marveshës parë, por nëse eventualisht ka të gjetora faktike, pëse mos mi avlonë mundësin ma në shpreje, edhe kemi marveshën e dy prezidentëve. Tani, pytja ju është bukur precize, qila vlenë për ne. Ne mendojmë se fakti se kemi marveshën e dy prezidentëve, pra kemi mri një farë konsenzusi që gjithë bim të akord për korrigjim, ndajtimin që akord dhe ku, pra dhe mojët e larta. Kjo është edhe arsyja që ju losë edhe ju, ndërum deputet, kolik deputet, dhe vërtet e thamë këta, jo nga pikpamje një pushtetari, po nga pikpamja ati që nga dy pozicionet e ka pa këtë temë, e ati që i ka kundërshtu në vazhdimësi, edhe ati që sot e paraqet para juve, që ta përkrahim këtë ligjë. Pse po ju thomë me përkrahë këtë ligjë? Janë dy argumente. Në një, baza e materjes për korrigjim është forcu e egzistan, mardhënje ndërkëmtare, praktikat që shme i korrigju, veprimet e të kalume që janë bukur të limitume. Edhe këtu kemi materje, qoftë për korrigjim në bazë vullnetit politikë që kanë ratë akort edhe qeveria Malizi, po dhe nëse në ndohë, në një kesh kuptim të kalume, në di se ka dyshime, plot njës dyshojnë që ato ndohë korrigjimi, prap tjek e kriju presedanin tënë për me dik në etapa tjera ose në instanca tjera, qoftë ligjin ndërkëmtar, për të arbitrasht ose ma shumë. Bazun këte, kjo është një dalje reale nga një blokat që ka Kosova, nuk është blokat vetëm e vizave, e liberalizimit vizave, po është blokat e proceseve shtetë ndërtuse,
për shkak cilave po vun edhe ekonomia, po vun shumë çka në vend. Edhe apeloj të deputetët, ne do ta kemi të martën në diskutim edhe për votim ligjin, apeloj që ta përkrahni këtë ligj. Nuk menoj që jemi ka bojmë presedanet gabume në të drejtën territor me këte, edhe nuk mendoj që jemi ka bojmë tregti veç sa për vizha me votu, po e kemi mri një mesh ku edhe drejta në territor, po edhe drejta qytetarëve tonë me leviz lirëshëm se besoni o bojë ronë edhe jo, ama nuk po e bojmë veç për atë, po prapë po bojë shumë temi, shifne sa një është porin të ambasadat, nuk jonë artificiale që ato përësit që po na i qojnë zblokona, mos në lenit blokum, pra të eqim për para. Ju faleminderit pyetje. Faleminderit pyetje shtes, zonja Pacoli. Kryeministër, na thuaj sakt, koordinatat janë shifra, nuk janë interpretime, cilat koordinata njëni dhe mbi bazën e cilat koordinata do të bëhet korrigjimi. Zoti kryeministër. Në dokumentin, në deklaratën në marrëveshje të presidentëve, kemë vendosë paraprakisht, edhe beshoni nuk është me dakordim të presidentit Thaçi, kemë vendosë koordinatat e grupit të komisionit tonë shtetëror, zotit Bulliçi. Janë djeni të gjithë për këto koordinata, po figurativisht janë pjesë e raportit, sepse kine parashysh, nëse ne po kërkojmë korrigjim, në qka po e bazojmë korrigjimin, do të në një raport gjeturash, aje raport është i Bulliçit, sepse të gjeturat e komisionit meha, janë marveshje, janë në marveshjen e mahershme. Atere, të gjeturat, jo, kine parashyshe, dikush mund të thotë, pse janë hudhë gjeturat meha, nuk janë hudhë, ato janë, kush do që beson që është ashtu, ato janë marveshje. Edhe s'kanë pëse më mërzit ajo pjesë e njëzve nëse kanë besu ashtu. Mirë po, edhe raporti shtetëror që ka hynë dokument, tani është e gjetura e funit, mbi cilën na kërkojmë korrigjimin, edhe bazojmë korrigjimin dhe na të koordinata. Jënë, koordinata në fakti kanë dhone përqesh. Pse po ju thomë kështu? Ju kisha lutë deputetve, përshamë, unë kom pas një bashkëbisedim me kolegë të LDK-së. Ta ruim këtë raport që nuk bën keqë. Vetëm mundëm dhe bona i punë të mirë. Një kosisht apeli im për ju është, besoni jo, përshka të dikuj që është nga një pushtetar që po para qëtë njëshka para juve, po si kolegë, po ju lusë, konsiderone gjendje në reale, ndryshimin në reale, përmbajtjen që ka ligji. Ligji nuk është mo aj që dikur nga ka arë në parlament, nëse zdojmë me vlerësu kështu është tjetër sen, me leje, që qëni, ton jemi këtu për me jaja vlerësimin të vërtetës. Por me gjithë dhe, një leqë që dikur ka përmbajt, vetëm një marveshje, sot, aj leqë ka marveshjen, ka raportin e Komisioni Shtetërorë, edhe deklaratin me toponimet, geografike, ku ka me ndo korrigjimi. Tani, nëse kjo është mjafton, ku me marë, ku me gjithë ma shumë. Faleminderit. Faleminderit. Sa për së qërim, Zoti Sami Kurteshi, keni pytjen e bome me 27.2.2018. E ki edhe një pytje, veç e ki, se për duke me t'i kryt tana, në shpun. Êshtë, në fakt janë edhe dy pytje për Zotin Haradinaj, është deputeti Imet Rahmoni. Zoti Rahmoni, keni fjallin. Falënderit, Zoti Kryesus, i nderuar i Zoti Kryeministri, i nderuar deputet, këtë çështje që du me ngritë, faktikisht e përmenet pak më herët në një përgjigje që ja dhatë një kolegu tonë deputet, e para dhe e dyta e kam pas bëdhe më herët dhe jam ndu shumë a do të ngriti prapë për dy arsye. Një që është ngritë shumë herë nga shumë deputetu në parlamentin e Kosovës, problematika e qytetarve shqiptarë shpërngullur nga Bujanovci, Medvegja dhe Presheva, që s'po mund të realizojnë të drejtat e tyre, dhe dyta që kjo shpesh mund të edhe të kuptohet që po e bojmë vetëm për poena politikë, sepse ka në region të Amna Moravës që janë kriju edhe subjekte politike duke shfrytzu këtë fatkesi të shqiptarve
të shprëngullur me dhunë nga këto tri komuna. Nderuari Zoti Kryeministër, e thatë edhe më herët që ata qytetarë po kalojnë për një teror administrativ, që ka pajtohë me dhunë dhe me qenë se vinë nga atje njo dhe shumë familjarë të mi që kanë probleme tila, ju kisha lutë, a keni arrit që të ndërmerni do një hapë, në e thoni, dhe cilja planit që t'ju zgjidhet problematika e shtetësis këtyre njerëzve cilët që 18 vite jetojnë në Kosovë, kanë kriju biznese, kanë kriju familje dhe po kanë probleme tila. Ju falenderoj. Zotja Radina, e keni fjallën? Ne, unë kam kërkuar ministrit punëve në brendshme, edhe kam biseduar edhe me presidentin Thaçi, edhe jemi duke e kërku një formulë, cila kishë pasë me qenë, ashtë me një dekret prezidencial, me u bo evidencia gjitha tyre njëzve, me një dekret prezidencial me odhonë shtetësia, pra jemi duke e lypë formulën, apo është më kodet ministrisë punëve të mbrëmshme, për me shëndo një, po e quj bazë ligjore, një procedurë e posashme për këta. Ato që folë ma e jetë, një kategori e caktume, procedurë e posashme, e inderumë deputet i metë. Nuk ka qenë shumë thjesht me gjithë formulin. Një kolegi jemi tash përdalin të këshiltarë, zotë i Selim Selimi, është këshiltarë ligjora, i vjen vetë për i përsheve dhe ka dhe ndjenin në këtë temë. është duke punu intenzivisht edhe zbashko dhe minishin, Abelalin, Abelalin të minishin e dreqishe, kolegë tjerë, qila formul është ma adekuate në përputhje me praktikat e ligjit jo veç nacional, po edhe praktikat ndërkëmtare që ja i veprim me pas këditin e duhur. Po nuk beshej që në pakufi ka me shku kështu me ilan si kem ilan që nuk banë. Fakt na jemi të e bo edhe një qudi Kosova, jemi duke ngecë në dhanjën e dokumentave të identifikimit në veri për qytetarë të qërë, për shumë, që nuk është bukure pas me gushme pëse Kosova, s'ko më rinë më ju epa tje ose më ju ofru mundësin e letë njëftimit, lesë soferit, dokumentit të tim, pasaportin këtë rast. Janë disa anomali në sistem që nga duhet me i tajtu me kujdes, në rastin konkret për qytetarët e Luginës, që i thojmë na, ka, mund mendoj që jo, ka bazë ligjore, pra dikur që ka jetu këtu 20 vjetë, që e thati jo se ka linë tu, ka raste që i kanë linë tu e kanë problem, përshka këse prindë pastaj se kanë shtetësinë edhe i vetë vetë jo është që më harë një thmi, një spodit i kujtë lartë, që është te për e pa kuptim. Po ju falemderit për vëmendjen, duhet me najtë gjithë fokusum dhe resha nuk e zjedhim këtë temë. Falemderit, zotir Ramoni nuk dërshon pytje. Pytja e funit për juve, zotir Kryeministër, është nga deputeti Arsipe Pantina. Është këso? Falemderit kryesus, i ndëruar kryeministër, është bërë një praktik të jetë negative e pothuajse të gjitha institucioneve qeveritare që grupet punuse për hartimin e dokumenteve publike, qofshin ato projekt ligje, strategji apo të ngjashme, zakonisht punëtorit i mbajnë jashtë Kosove, kryesisht në Shqipëri dhe Maqedoni. Kostoja për mbajtjen e një punëtorie të tillë shkon deri në 20.000 euro, mbarësisht nga numri pjesëmarrësve dhe ditët e punës që ata i bëjnë atje. Përveç kësaj, kjo po shkakton problem edhe me organizata tjera, do thotë që dëshirojnë të marrin pjesë në proces të hartimit gjithsesi të bërjes e politikave, sepse ata nuk mund të mbulojnë pastaj shpenzimet, qoftë udhëtimit, akomodimit apo të ngjashme. Cili është plani juaj për adresimin e këtij fenomeni? Faleminderit zoti kryeministre, keni fjalën. Nderuar deputete Pantina, e di se është një praktikë, ta quaj ashtu, me atë shprehjen workshop, pra po dalin në këto trajnime, këto, tani du të me u bo një kalkulim i efektshmëri se i kosto, se i gjitha këtyre procese pëse ndodhin. Në disa raste, deri në Shqipëri, deri në Maqedoni, transporti, nuk është kosto të për e shtume. Dhe sa qëndrimi, nëse ndodhin këto, edhe kur ndodhin Kosovë, prap kosto është afërsisht e ngjashme. Të pak të më kanë thonë që nuk është më shtrejt në Shqipëri dikun, se sa dikun në Kosovë. Pak të në kështu e kom, se kur kem dhe gjuhë këtë temë, kom, e atër e ki drejtë. Edhe, du të me disciplinu e një gjendit tjilë, përshi edhe vizitat, dalit e ashvejt, du të me disciplinu, e kuptoj shqetsimin e juj, beshoj që në për etapa kohore,
do të mujmë u rikthyë të kjo temë, me pa qa ka ndodhë disiplinimi, ose qa ka ndodhë, po e quja ashtu vendosja një regullin këtë aspekt. Se aktual, ju lutëm. Falënderit, pyetja shtesë. Kryeminister, shpenzimet më të mëdha përveç të akomodimit, udhëtimit janë ato të meditjeve. Edhe unë nuk desha të paraqyroj në fillim, po kam frikë se ky është qëllimi kryesor, pse këto punëtori nuk mbohen këtu, sepse edhe në qeveri, edhe në për të gjitha ministrit, ka zyra, ka salat mira, ku njerëzit mujnë me ullë edhe me i shkru ligjet. Pra problemi është të meditjet. Dhe nëse donë me e zgjidhë këtë problem, këta e kanë zgjidhë organizata tjera. Ta zëmë, projektet të ambasadës amerikane, gjithësisë USAID-s, UNDP-s e të gjashme, kanë marë vendim, pra ka vendim, që për aktivitetet që dedikohen në Kosovë, ato duhet të mbahen vetëm brenda Kosovës. Unë mendoj se qeveria ka shumë të letë ta nxjerrë një vendim të tillë. Pra, punëtorit, sepse është diçka tjetër vizitat studimore, është diçka tjetër grupet të përbashkët. Dakor. Faleminderit, kryeministri ka ezauruar gjitha pyetjet e veta, tani po vazhdojmë për minutazhin që na ka mbetur me ministrat që janë prezent. Zonja Milaku deklaru, zonja Arbrije Nagavci ka pyetje për ministrin Shyqri Bytyqi, zonja deputete keni fjalën.